Mirëmbrëma, nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë, martë mërkur në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Emisioni sotëm është një emision i ndarë në tre pjesë, ju do qëndrojmë sërish në aktualitetin e ditës. Në pjesën e parë do të ftuar ish presidentin dhe ish kryeministri Sali Berisha mbas vendimit të sekretarit amerikan të shtetit për të penguar hyrjen e tij dhe të familjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ish kryeministri Berisha ka dhënë një konferencë shtypi sot në orën 18 në Hotel Rogner ku ka paralajmëruar hapat e tij ligjor për këtë çështje, por ai do të jetë sot në një intervistë e cila do zërë vetëm pjesën e parë të emisionit, besoi diku tek 40-45 minuta të fokusuar tek kjo ngjarje. Ndërkohë do të vijojmë në pjesën e dytë të emisionit me një panel po për këtë çështje, me një panel komentatorësh ku janë të ftuar Iris Luarasi, Mark Marku, Fari Balliu, Gjergj Bojaxhi, Lorenz Vangjeli dhe Julian Zylaj. Ndërkohë që në pjesën e tretë të historisë të Tendës në Opinion do të fokusohemi tek një histori që duket interesante dhe pak e vështirë ndërmarrjen e saj. Federata Shqiptare e Futbollit ka vendosur të ndërtojë në të gjithë Shqipërinë 100 fusha futbolli, fusha me përmasat e stadiumit dhe me dhoma zhveshje, të cilat do të shërbejnë për të gjithë qytetarët dhe në radhë parë për fëmijët. Edhe pse, siç thon ata, është shumë e vështirë sepse bashkëpunimi për të gjetur pra terrene, sidomos me pushtetin lokal, është shumë i vështirë në gjithë Shqipërinë, por kjo nisëm ka marrë rrugë prej tyre. Atëherë fokusohemi edhe një herë, thash, ne do të mbetemi në pjesën e parë në intervistë me Sali Berishën, në pjesën e dytë në një koment, një panel me gazetarë dhe në pjesën e tretë tek historia ose tek iniciativa e Federatës Shqiptare për të ndërtuar 100 fusha. Zoti Berisha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Përballë dhe mirë se u gjej. Do jemi rreth 40-45 minuta, un kam gati, besoj regjia ka edhe deklaratën e sekretarit amerikan të shtetit, por para se t'ju vendos dhe ndoshta të komentoj një pjesë të saj. A ishte i papritur për ju ky vendim? Po. Do të thënë, un e mora vesh, ma dërgoj diku Twitterin e tij dhe aty e mora vesh. S'kisha asnjë. Po ndërkohë ju kishit marr gjysmë para lajmërimesh në rrugë zyrtare ose jo zyrtare. Jo, absolutisht. Në këtë studio mbaj mend Lorenz Vangjeli ka përmendur diçka. Kjo ka qenë para 2 vitesh, para 2 vitesh. Në janar të vitit 2019. Para 2 vitesh ka qenë një, ajo do të thënë që këtë do ta shpallim non gratas në listë zezë, do ta blacklistojmë sepse ka me akuzën e conspiracy for e konspiracionit ndaj politikës jashtë amerikane, sepse unë kundërshtoja kufit e ndryshime kufit e ndaj në Kosovë. Por ju e dini që nuk është kjo gjë, zoti Berisha, sepse presidenti, ju e dini që nuk është kjo gjë aktualisht, sepse presidenti jo, Biden sepse ajo, që në qofë se e që ajo më falë, se unë tashi këtë të shtë vërteta, po, nuk e kam nga burime amerikane. Kjo është nga burimet më të larta shqiptare. Po, po, edhe përveç asaj deklaras që bëri ai, të tjerë nxorën këtë motiv. Që ishte motivi i ndryshimit pa... Po, i kundërshtimit tim haptas të projektit të ndarjes dhe ndryshimit kufive të Kosovës. A eci apo seci, këte nuk e di, por dikush thot që e ka refuzuar vetë sekretari Pompeo, dikush thot s'ka shkuar atje, nuk e di, nuk kam informuar, nuk kam interesuar, nuk kam informuar. Nuk e di se si mund të ketë shkuar procedura, por sot njëri prej zyrtarëve më të lartë amerikan të Departamentit të Shtetit, Palmer, ka deklaruar që këto nuk janë vendime që merren për një herë, janë vendime që shihen gjatë, shihen provat dhe pastaj merret vendimi. Unë përsëri njerëzisht do i kërkoja zotit Palmer, Matthew Palmer, një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit, që të paraqesë provën më të vogël. Nuk është të ketë të paraqesë provën më të vogël. Në qoftë se ti shkon në një studio dhe flet apo të erdhë në zyrë, se di si ishte ajo, ti je, sepse në qoftë se mendon se me deklarata mund të argumentosh atë që pretendon, e po, pa mundur. Është, në fakt, unë po e nisë me deklaratën e sekretarit Amerikanë, dhe po jo vendos dhe palë, merim, por se deklarata është shoqëruar dhe me një deklaratë, që është një gjë e rrallë, sepse zakonisht ka qenë një njoftim në Twitter, ose një njoftim i shkurtër, për herë të parë, sekretari Blinken ka bërë një deklaratë pak më të plotë. Pra, ka bërë një deklaratë për këtë çështje. Më nxjerr pak materialin zero, të lutem, zeron. Ndërkohë që jemi për ta komentuar. Materialin e parë, deklaratë... Në gjithë të zonën këtu ishte... Sot unë shpall për caktimin publik të Sali Berishës, ish presidenti Shqipërisë, ish kryeministri Shqipërisë dhe ish deputeti parlamentit të Shqipërisë për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion domethënës. Në cilësinë e tij zyrtare, veçanërisht si kryeministri Shqipërisë, Berisha ishte i përfshirë në veprime korruptive, të tilla si shpërdorimi fondeve publike dhe ndërhyrje në proceset publike, përfshirë përdorimin e pushtetit për përfitime personale dhe për të pasuruar aleatët e tij politik dhe anëtarët e familjes së tij në kurrizë të besimit të publikut shqiptar,
në institucionet e tyre qeveritare dhe zyrtarët publik. Për më tepër, retorika e tij tregon se ai është i gatshëm të mbrojë veten, anëtarët e familjes së tij dhe aleatët e tij politik në kuriste hetimeve të pavarura, përpjekjeve kundër korrupsionit dhe masave të llogaridhënies. Me këtë përcaktim rikonfirmoi nevojën për llogaridhënie dhe transparencë në institucionet demokratike të Shqipërisë, proceset qeveritare dhe veprimet e zyrtarëve publik shqiptar. Ky përcaktim bëhet në bazë të nenit 7031C të aktit të Departamentit të Shtetit për buxhetin dhe operacionet e jashtme dhe programet përkatëse 2021. Përveç Berishës, unë përcaktoi publikisht bashkëshorten e tij, Liri Berisha, djalin e tij, Shkëlzen Berisha dhe vajzën e tij, Argita Berisha Maltezi. Këta individ janë të papërshtatshëm për të hyrë në Shtetet e Bashkuara. Ky përcaktim riafirmon angazhimin e SBA-ve për mbështetjen e reformave politike që janë kyçe për institucionet demokratike të Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të qëndrojnë krah popullit shqiptar. Departamenti do të vazhdojë të përdorë autoritetet të tilla për të nxitur përgjegjësinë për personat e korruptuar në këtë rajon dhe globalisht. Kjo është deklarata e sekretarit amerikan Shtetit. Deklarata është shumë e rëndë, zoti. Deklarata është absolutisht pa asnjë bazë, si pa asnjë bazë. Pa asnjë bazë. Do e marri rjesht për rjesht. Por ndërkohë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka deklaruar që për të marrë vendime të tilla shqyrtohen fakte dhe dokumenta të rëndësishme. Është, po ta them që është mbyr absolute pa asnjë bazë. Kur? Po. Nuk ka patur Sali Berisha akuzë për keq përdorim të fondeve publike. Kur? Për hirë zvërtetës, as ka kundërshtarët më të egrë. Keni pasur për rrugën Durrës Kukës, zoti Berisha. Kush? Nëse flasim për akuza. Durrës Kukës? Po. Ja, më falni minutë. Nëse flasim për akuza, po. Jo, Durrës Kukës ka patur për ministrin dhe ka qenë tëra politike. S'ka patur asnjë deklaratë për Sali Berishën. Dhe, më falni minutë, në qofë se është, prit, ja ku e kanë kompaninë Bechtel. Zotëria që ka firë, zotëri sekretari i shtetit, si sot më kujtohet në takim, më ka përgëzue qoftë për Bechtelin, qoftë për rrugën... Në takim në vitit 2009. Më ka përgëzuar, ka qenë një nga përgëzimet që më ka bërë. Dhe ja ku është Bechtelin, të shkojnë, të pyesin, se cili ka qenë standardi etik i qeverisë. Nuk ka patur kategorikisht për Sali Berishën. Falni minutë, të lutem. Jo, t'ua bëj pak ndryshe pyetjen, zotë Berisha. Apo ju mendoni që kjo deklaratë është për kohën që ju keni qenë në pushtet, apo është dhe një deklaratë për periudhën kur ju jeni larguar nga pushteti, po vazhdoni të ushtroni pushtetin tuaj? Kjo është për dy periudhat. Për periudhën që kam qenë kryeministër dhe për periudhën pas kryeministër. Po pra. Unë shumë kuptoj, falni minutë. Tani, marrim prapë tek fondet. Nuk ekziston, të lutem. Nuk ekziston në kategorike absolute për kryeminist, ish kryeminist Sali Berisha, një deklaratë vetme e keq përdorimit të fondeve. Zoti Berisha? Jo, prit. Tu. Së dyti. Ata thonë ka përdorur një sistem korruptiv të tërë. Jo, nuk ka përdorur tek ju personalisht. Ai ka përdorur thot, ja nxirr edhe një rregull. Ai thotë që ka përdorur tani shikoj. Për të pasuruar familjen e tij, për të pasuruar aleatën e tij dhe po. Po një minutë, vim aty, do vim aty. Absurdi shkon gjëra aty sa thotë ka përdorë për të pasuru aleatët. Po, aleatët i pasuron një njëri që pasurohet për vete. Unë nuk mund të kuptoj njëri... Ata e kanë të bindje, zotë i Berisha, që ju një pasuruar për vete. Duke një deklarat atyre. Por, zotë i, bindja, shiko, bindja kryot me fakte. Unë nuk mund të kuptoj kur një njëri që të pasuroj aleatët e të mos pasuroj vetën. Nuk mund të ekzistoj ajo. Zoti Berisha, ata mendojnë që ju jeni pasuruar dhe keni përfituar. Ajo është me fakte. Dhe ajo që shkruhet, të lutem, ajo që shkruhet, duhet faktohet. Po unë po them, ka nonsens aty, sepse unë s'kan asnjë të dhanë, asnjë dokument, zoti Fevziu, që Sali Berisha sot pas 30 viteve, ka pasuri të shtuar, 34 metrë katror më shumë se që kam patur në diktaturë. Dhe ka ato kursime që janë të deklaruara të gjitha në INDKP. Nuk kanë mënyrë absolute asnjë pasuri tjetër në Shqipëri as në botë dhe cili do që ta gjej, e ka të falur dhe unë bëhem përgjegjës. Po fëmijët dhe familjarët tuaj do të do vim pra, po i marrim me radhë tani. Po deshi marrim me radhë. Në qoftë se ky njeri i cili në 30 vite punë kryeministër, president e kryetar opozit parlament, arriti të shtoj gjithsej 30
e 4 metër katror shtëpinë vet dhe të depozitoj ato që ka, me mon ti se do të pranojnë taj të pasuron dhe të tjertë, kurën e kurës. Nuk jam pasuruar njerëz gjatë kohës ju keni drejtuar Shqipërinë? Zoti Berisha? Urdo? Nuk jam pasuruar njerëz gjatë kohës ju keni drejtuar Shqipërinë? Shiko, njerëz zyrtar flas, jo qytetar shqiptar. Të lutem, aty flitet për aleat dhe unë aleat kam patur. Kam patur republikant, demokristiant, thuja lëvizje socialiste për integrim. Po, LSI-n. Po. Dhe kush mund të ketë qenë një parti tjetër? Po. Shpëtimi Drizi. Po. Në mënyrë absolute, gjersot, atyre afera, çfarë aferi ka dalë Fatmir Mediu? Po lëvizja socialiste për integrim ka pasur një gjyq të hapur në kohën që keni qenë kryeminist i vendit. Zoti Meta ka shkuar në gjykat për çështje korrupsioni. A mund ta marrim Fatmir Mediu një herë? Jo, marrim Metën se është mos do vitë Meta un patjetër. Do vitë Meta. Fatmir Mediu ka mbyllur çështjen e Gërdecës, Zoti Berisha, kush e ka mbyllur në gjykat? Kush e ka mbyllur? Çënci ka drejtësia. Duke qenë se ju keni qenë njeriu më i pushtetshëm vend atë që thuat. Fatmir Mediu që dha ti. Pasi kemi ikë nga qeveria, e kanë quajtur në gjykat lart edhe dy herë tjera këta. Prandaj duhet të thotë gjërat siç janë. Mirun se e mirun, po Edi Rama e mbrojti Edi Rama Fatmir Mediun. E ka quajtur dy herë në gjykat lart. Por nuk është dënu. Jo, një minutë. Është mbrojtur nga imuniteti. Po, të lutem, nuk po bëhet për mbrojtje. Sali Berisha ka heqë imunitetin aty. Qeveria nuk ka gjë në dorë tjetër përveç heqjes imunitetit. Po, kurse, kurse Meta? Prit, flasë, po, tek, se a i thot pasurimi, nuk thot po, këtë tjetë, pasurimi, pra. Më thot kush muë, me qëfar e pasuroj Sali Berisha Fatmir Mediun? Me qëfar? Së dyti, jo me thot kush? Po ja për është ngritur çështja Gërdecës, Zoti Berisha. Jo, se kanë ngritur afer Gërdecës korruptive. Zotri, nuk kanë ngritur gjykat, sepse kanë ngritur përdorim. Zotri, nuk kanë, dakord, e kanë ngritur, po ja që, çështja Gërdecit, janë dënuar në çështje Gërdecit, unë e dija 13, ishin dënuar 40 vetë për çështje Gërdecit. Dhe çështje Gërdecit... Por në nivele të ulta, Zoti Berisha, asnjë në nivel të lartë dhe por përgjithsis. Por shefi shtabit përgjithshëm i ulta është ta? Po ja, vje keq që se nuk thotë shuam ta, po jo. Ka... Jo, shefi shtabit përgjithshëm i nivelin më i lartë. Si është dënuar 7 vjetë shefi shtabit përgjithshëm. Janë dënuar disa general, të ushtrisë për te. Është dënuar drejtori i Mejkos. Po, e di. Pra, prit, ti themu pra, a më tapo jo. Kurse, nuk po hynë në proces, a gjojmë ko, a më tapo jo. Po, Fatmir Mediu, Fatmir Mediu, për një vendim të gjykatës lartë, e cila deklaroj se imuniteti i jepet jo personit, por parlamentit, çka është e vërtetë, se unë nuk mund ta moj. Po, se kjo njihet që imuniteti është i parlamentit. Nuk u gjykua. Nuk u gjykua. Por, Edi Rama e ka dërguar dy herë tjera në gjykatë lartë Fatmir Mediu. Atëherë çfarë i mbrojta unë këtu? Kalojmë tek Ilirmeta. Ilirmeta. Ilirmeta pati një problem. Po, doli video e cila ishte 29 herë copy-paste. Po që bërë Ilirmeta? Ilirmeta dha dorëheqjen. Ilirmeta, ndonë se prokuroria nuk e qoj dot në gjukat, shkoj vetë në gjukat. A shua po jo? Po, shkoj në gjukat. Shkoj në gjukat. Gjukat. Po, pikërisht tani, kësh problemi që si pas tyre në përgjithësi dhe nga komendet që kanë ardhur, po, drejtësia duke qenë në presion politik nuk ka dënuar njërës politik. Presion, presion politik që vjen nga mazhorancë, nga jo, pushteti, nga kryeministë, nga presidenti. Zotri, po, zotri do të flasë pëse janë gjarë shumë të rëndësishme. Presion politik i bëhet kur si i qëtë imuniteti. Presion politik i bëhet kur debatohet në heqen imunitetit e ke drejt. Po kur i hiqet imuniteti me njëherë, s'ka asnjë presion politik. Po ka presion politik, sepse dhe gjukatë dhe njerëz janë në këtë vënd jetonin. Jo, ka presion. Se shumë kolaj të dërënosh nga njerëz e këtë fuqishëm Shqipëri. Dhe ky ka qenë dhe thelbi reformës në drejtësi. Or, zotri, se s'dënoj as kush. Tari do më falimi nuk të amputa, po jo. Në qofë se ti e merë se i pas ka bërë, në zire kush i ka bërë presion, cili ka, po tani Edi Rama i bëri presion gjukatës, dyherë tjera, kush i bëri presion? Rikëllo, gjëra, po, nuk, ja pra kjo është puna, me se po, pasurë, dhe si përmarja, tani sa për djeni, Fatmir Mediu, këte Deli Orgjin, e ka dërguar në prokurori dhe është prokurori pas të të marrë këte qja, sepse kishtë një aferë tjetraj, ki jam bëllit të eshtje. Zotë Berisha, po familjarët tu? Po, vim. Tani, po marrim bashkëshortën time. Zotëri, bashkëshortja ime
ka punuar gjithë jetën e vet në të njëjtën lagje, sikur kam qenë unë mjek në spital, ashtu kur jam bërë president, ashtu kur kam kaluar në opozit dhe kryeministër. Dhe bashortja ime nuk ka qenë kur antare e asnjë bordi për të marrë shtes rrogë ose ka ndonjë njerëz që ngre pretendime për bashortin. Jo, një minutë, një minutë, jo, tani. Nëse ngrihen, ngrihen për fëmijët. Tani bashortja ime nofta mund të jetë nga më të paktat sot në këtë vend, që ka 15 vite, që punon çdo ditë pa asnjë qendar shpërblim, po vetë ja tutje për fondacionin, po. Vetëm vullnetarisht me fëmijët autik dhe ka ngritur një shërbim ekselence të autizmit në Shqipëri. Kjo është, tani më thuaj, çfarë ka përfituar bashortja ime nga unë? Nuk besoj që ajo deklaratë ka të bëjë me bashortën tuaj. Jo, tutem shumë. Pikpyetja është ngritur për çështën e fëmijëve, zoti Berisha. I përmend tjetrit gruan, i ke përmend tjetrit gruan, do të kesh sa baza, kur ja përmend. Apo jo? Se po të them dhe gjë tjetër, se po më fut ashtu, është e nderuar me çmime të larta të autizmit, të grave demokrate, të organizatë që kryeson të Michelle Obama, të Kongres të Amerikanë të flamur, e tjere tjere. Po pse si pas ju shtetë bashkurat Amerikës kanë djerë të mandim? Do vi, po. Tani, marrin fmit, do po. Marrin fmit, se erë fmit, po. Djalim, në jetën e ti ka marrë 3 ose 4 muaj rogë në një nërmarje publike në filim. Dhe nuk ka marrë kur më asnjë rogë. Nuk ka përfitue, qovë dhe 100 darkë, qovë dhe 100 darkë, nga sektori publik apo kompani të lidhura me sektorin publik. As dhe kompani të lidhura me sektorin publik. A ka përdorur pushtetin tuaj dhe fuqin tuaj si kryeministër për aferat tjet? Zotri. Ose për të ndihmuar bizneset tjera, po. Pushteti im si kryeministër shtrihet në sektorin publik. Ai nuk ka përfituar 100 darë nga sektori publik. Por nuk ka përfituar as nga përfituesit në sektorin publik, se tjetë kanë përfitue. Është përmendur çështja e gërdecës, zotë Birisha, dhe ju e dini. Çështja e gërdecës. Aq sa ke lidhje ti me të është fakturë me gërdecin ka djalin. Të gjitha janë trillime. Kanë qenë të gjitha trillime sipas jush? Absolute. Absolute trillime. Të faktuara me çdo gjë. Kur s'ka patur. Ndërkohë, pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë marrë këtë vendim? Jo, e marrim, do marrim vajzën tani. Do kalojmë atje, do marrim vajzën. Vajza ime, ja një minutë. Po. Tu në studio me ty. Ka kur është për pasurin, Kosova, po është vërtet. Ka bërë bilancin. Ata kanë punuar 7 vite në Kosovë, në pozicion të mirë ajo, edhe dhëndri, po. Me burrë vet, dhe të ardhurat me qenë se i dojmë i themi këtu, 7 vjeçare arrinë të dy-dyve, arrinë në 1.400.000 dolarë. Kishë shpenzuar 400.000 dhe janë këthyë me rreth 1 milion të certifikuara nga OKB-ja. Po, prit, po gjatë kohës që keni qenë kryeministër, ka përdorur pushtetin tuaj për influenca? Në mënyrë absolut. Është përmendur njëherë një sukses fiqe që lidhej me një investim që do të bëjë Shqipëri. Po. Ajo është e kundërta. Mashtrues. Pse? Pse? Ky person ishim në kohën e kulmit të rrësirë. Po. Dhe kërkonim me marr bargje që kushtonin gjallë gjys për energji. Ky person vjen nga Pakistani dhe e sjell konsulli e sjell të kundët, unë do të ndërtoj një termocentral. Shumë mirë, i them. I them, zotëri ka dy mënyra. Njëra është bioti, ku shteti e bën me garë, ja shpjegova si ndodh. Tjetra, në qofë se do bëva investim privat, por shteti së mërë përsi për asgjë, atër do të ndjekë rrugën tjetër. Tha, jo, tha, unë tha, do të ndjekë rrugën tjetër, tha. Jo, bioti. Prit, prit ti. Mirë, po konsulli, jo unë absolutisht, e merë dhe qonë i gjënë studio në vajzë si avokati. S'kishtë e një në shtetin ma këj. Këj punoj, dhe një ditë i thotë, tani thotë unë duhet të kaloj në bioti, jo i thotë vajzë. Unë në bioti asë nuk të ndihmoj, dhe që tani e nërpresim, se ne nuk kemi pasë për bioti. Ja pra e vërteta, e vërteta. Jo, kjo është e vërtetë. Jo, dakord, po. Po, dhe ajo që thuhet FIA, konsensi FIA, është një rregull, shko pyet dhomat e avokatisë, ka dy mënyra, ose pagesë direkt, ose fi ose përqindje. Po zotë Berisha, pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë marrë këtë vendim sipas jush?
Urdo? Se kjo është pyetja e parë që duhet i bëni vetes. Fund e krye politik. Politik për çfarë? Ju seni politik. Tani do mfalish, Po. Nuk është akuza me rand që mbëhet mua. Kjo. Po të bëhet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po nga Shtetet Bashkuara po flas. Cila akuzë ka qenë më rëndë? Nuk është akuza kjo më rëndë. Më rëndë ka qenë i dashur Blendi, akuza kur më akuzuan. Agjenci shumë serioze se qeveria ime kishte penguar luftën kundër terrorizmit dhe vetë kuptohet kishte ndihmuar terrorizmin. Në cilin vit ka qenë kjo? Urdo? Në cilin vit ka qenë kjo? Po të kujtohet, kjo ka babuj, kjo ka qenë deklarata më pompoze, e cila ushtoi në gjithë Europën. Prit, ushtoi në gjithë Europën. Filloa me sqaruar ata që njëja. Jo, se shumë, kjo është kryesore këtu. Dhe në këtë deklarat, ishte një poshtërsi njërzore e pa fundme. Pse? Jo, pse shumë rësishme. Dakor, po. Kjo deklarat, në vitit 93-94, këtu është bërë një operacion kundër terrorizmit nga më të përsosut në Europë. Po, dhe për këtë operacion, arrestimi egjiptianve që më pasë... Gazetat e mëdha, Amerikanit e shkrujtën për suksesin që arriti Shqipëria më shumë se sa vendet aleatet të vjetra. A vash një minut. Po. Ishte një ekip shqiptar që punonte me oficer të agjensisë. Oficer shkëlqyrë. Mirë, iku kjo operacion. Ndroj pushteti, erdhe këta. Tani çfarë bën këta? I morën zorën këta që ishin, që kishin dhënë kokën. Këta kishin dhënë kontribut të jashtëzakonshëm. Dhe i nxorën nga shërbimi. Mbajtën vetëm njërin. Këta i hoqën të gjithë nga shërbimi. Dhe, mirë, i hoqën, këta rrinë kandestin tani. Se prapa ta ishin, njërëzit të po. Dhe u murë vesh operacioni, nga fatos klosë nga këta. Kur del dhe bën deklaratën që ka ndodhë kjo. Doan e qeveria. Erdi një drejtor i rëndësishëm i departamentit dhe unë i them me fjalë shumë të rënda sa se kam thënë njërë. Se kjo është i pabesi që u bën atyre njerëzve që në fund fundit ata ishin ushtarë tuaj. Se ne, kishim ne me ne as s'kishim dhana, bank, dhana dhe tjerë. I fola shumë rënd. Pas një minut. Pas tre javësh del një artikull tjetër pothuajse si ai para tre vjetëve, po. Dhe për hapërt në gazetat më kryesore të Europës dhe të botës. Edhe kjo ishte politike, thoni ju? Prit, ta themu ty. Po? Jo, ta themu ty. Jo, kjo, thoshtë të kundër të nasaj deklaratë që u bëktu. Që kjo qeveri, dhe kur i thash unë që si mund të bësh një deklaratë tillë ti, tha, unë tha, e kam bërë, tha, me udhëzim të shërbimeve. Ti thash përfaqëson, ti zotëri përfaqëson, presidenti i Shteteve të Bashkuara dhe i shefin agjensisë. Shefi agjensisë e ka përfaqësuar vetë atje. S'mund të bësh atje. Ai, e kish marrë porosi. Pa diskutime, ç'kishte ndodh? Çfarë kisha unë këtë mes? Kisha vetëm kaq. Kisha atakuar George Tenetin në kur ishte zëvendës i George Deutschit, po zëvendës i Cias. Fjala e vetme që i kam thënë. Tha Johnny, tha, e kam tha dhe këtë vajzë, zëvendësin këtu, tha, në qofë se së të prish punë. Jo, më tha, në qofë se së të prish punë, ty dy shqiptarë në zyrë. Ai unë zi. Se ishte se gjithë jetin kishtë thënë që unë jam grek. Unë zi. Dhe ju e quni këta hakmarit George Tenetit? Jo, se di. Po? Jo. Po pa diskutim. Po aktualisht çfarë po ndodh? Pa diskutim, një minutë. Aktualisht çfarë po ndodh? Jo, një minutë. Përse këtë vendim? Kjo ishte akuza me rënd, dhe po ta tregoj vetëm një episod për këtë. Po. Po shkoj në Gjermani, në Bonn, në Berlin, dhe një mik shumë i mirë që kisha, s'është më, Rauschenba, më çon tek sekretari i shtetit Çepel. Dhe sekretari i shtetit Çepel, pas fillimit, ngurtësohet, them thot, zoti Berisha, thot tani, thot, unë thot, e kam një problem pak të fështirët me thanë, urdoj, them zoti Çepel. Unë shë rëpozit. Po. Thot, ma, a mund të shpjegosh pak të punë qeverisuj me terrorizmin e këto? I thot, mund të falem dhe shumë që ma bërë në këte pyetje, po, a mund të bëj një kërkesu, po? Edhe në zjerë nga shumë, ta mund të lezër pak të shkrim, thash, para se të flasun? Po, e lezoj umanit. Po, si ka mundësi, tha. Ja pra, që ishte bërë kjo. Zoti Berisha, po tani çfarë po ndodh? Tani ndodh. Përse? Ju thotë është politike. Si është politike? Ne të njëjtën pse? Ju jeni jashtë politikës aktive. Pra jeni aktiv, por nuk jeni vendimarrës. Tani të them atë që është apo jo. Unë nuk jam drejtim, por nuk jam jashtë politikës. Deputet jam, kështu që s'mund të them po.
Tani, çfarë ndodhë, a më ta apo jo? Ashtë absolutisht si punë e terrorizmit. Sepse s'ka asnjë deklaratë që ndonë aty. Po kush, element. Kush që nga ngritur kundërysh si pastaj? Sepse këtu nuk është një shkrim, nuk është një deklaratë, është një vendim i departamentit të Amerikanë. Është vendim. Po. E para, gjatë viteve që republikanët kanë qenë në pushtet, kur nuk kanë patur absolutisht asnjë problem me administratën e Shteteve të Bashkuara. As kur keni qenë presidenti Clinton në një vizitë shtetërore, nuk kanë patur, jo, që ka qenë jashtëzakonisht. Tani apo le të flas, po. Kanë patur probleme serioze me një njëri në administratën Clinton, dhe për fat është e dokumentuar, zotëri. Richard Shifterin. I cili erdhi në mes të procesit të minoritarve dhe më thotë, kam shpjeguar 10 herë këtë punë, në fund, pasi hangrem dhe pim kafën, më tha gjatë dreks, por si fola, se zotë, me prish dreken, do t'i heqish, tha, do t'a nërpresis, do shkosh t'a nërpresis gjyqin. Qa i thash unë? Unë thash të në gjova gjatë dreks, por nuk fola, po atës më t'a bëj kur, unë thash, ti mund të thuash, a jep dorheqe, dorheqe mund t'jap, po atës se bëj do t'kurun. Prit, një minut. Tani për ta dokumentuar këtë, shkon në bibliotekën Clinton, librarin Clinton, e ke letrën. Letrën që unë i bëj Clinton, equal. I bëj Clinton, i thamë. Por kjo është çështje vitit 1994-95. Jo, zotëri. Jemi 26 vjet mbas saj. Jo, zotëri. Ai ishte çdo shqiptar që shkonte do ta mirë shetiste. E di ti apo jo? Po e di, më di se edhe unë kam. Ai ishte në Athinë, erdhi në Athinë kur u bën zgjedhja të 96. Zotëri, jemi 26 vjet mbrapa. Pse ky vendim tani? Midis këtyre 26 vjetë. Pra një minutë. Keni taku president amerikan. Do të them pra, këtë vendim nuk e kam marrë. Nuk ka marrë dot një vendim tjetër. Që është? Asnjë shqiptar edhe në Ballkan s'ka marrë njëri me shumë vendime. Po, në interes të Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara, se unë. S'ka marrë një vendim. Më kërkon në Lisbonë, zëvendës presidenti Al Gore, që të heqin paragrafin për Kosovën nga dokumenti i samitit, të cili ishte futë në 92-shin, dhe ishte fitoria më e madhe ndërkombëtare. Po. Vjen Zef Mazi, dhe më thotë, kërkojnë se e kërkojnë rusët për të bërë një shim diku tjetër, e kërkojnë kështu. I thash, i thuj, më mirë, kërkoj që unë të dalë njoftoj dorëheqës, se unë Shqipëri president, nuk këthehem dot në qofë se bëjk të lëshim. Absolutisht s'kam kundërshtu, do më thënë, jam ka marë gjdo vendim tjetër, nga 93-shi, qofë se të kujtohen, po, gjadrat e me rrë, që si prejnë të kush, po e di, avionës pion gjadrit për... Gjertek, Meku, këto kanë qenë vendime në favor të Bashkuarit Amerikës. Po çfarë kanë sot të Bashkuarit Amerikës? Pra, një minutë. Pra. Po. Pra, ky kam qenë. Këto dy momente kam patur unë me të vështira me Amerikën. Me ata nuk kam pas asnjë moment tjetër. Me Clinton s'kam pas kur asnjë lloj problemi. Jo, absolutisht. As me George Bushin. Nuk kam patur me administratën Obama as edhe një herë për kundërzi. Për kundërzi. Hillary Clinton me ka dha një ndihmë themun, të jashtë zakonshme në projekte jetësime që është tapi. Po, çfarë ka ndodhur, zotë Bisha, edhe njërë po i bërë pytin? Tani, çfarë ka ndodhur? Se është politike? Tani, kush po i sërmonë, si përshu? Besoj se i ndam gjërat. Me i deklarat, po. Besoj se i ndam gjërat. Po. Këto janë. Tani, zotëri, kur i them këto, po, unë nuk mbetem gjithmoni palkunur në admirimin tim ndaj Shteteve të Bashkuara. Por unë nuk mundëm të kur ta konceptoj Shqiprin si një vend me guvernator. Kush është guvernatori në Shqipri? Prit, nuk e pranoj unë atë. Po kush është guvernatori? Po, tash se kush është, ti i din se unë i kam shprehur. Dhe kjo që unë shpreh, që unë nuk pranoj Shqipri, pse nuk e pranoj? Shqipria, zotëri, nuk mund, nuk është shteti i 51 shtetet e bashkuara. Se nuk e pranoj shtetet e bashkuara. Nuk e pranojnë, ja ta themu ty, po që të bëjnë shqiptarët një, edhe janë të gashim ta bëjnë, ata nuk e pranojnë. Pranaj Shqipëria, mund të eci, jo, duke të caktuar presidentin, dhe këte besoj se këtë qartë, apo jo? Dakor, apo së shumë? Apo në qofë se kërkot me të caktuar presidentin, sigurisht do më dhanë që ti... Si me të caktuar presidentin? Me emru presidentin. A shumë apo jo? E di shumë mirë. Presidentin e Shqipërisë. Shqipërisë, po kujtë. Metën, zbesë se e kanë caktu Amerikanët. Jo, nuk kanë caktu metën, po a nuk u bë përpjekje madhe për Sandor Leshin? E di shumë mirë.
Po u bë një përpjekje pra, për shkak të politikën e kampionit, po se di që. Pra, në qoftë se ecin në këtë mënyrë, Shqipëria mor zoti duhet të ecë me kartë vetë. Por zoti ky vendim vjen 8 vjet pasi sjeni në pushtet. Shqipëria duhet të ecë me kartë pasi merrni vendime, 8 vjet pasi sjeni përplasur me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe përmendni George Sorosin deklaratën tuaj. Ç'pun ka George Sorosi që duhet jetë diku te 90 ca vjeç që të merret me ju? George Sorosi merret me mua dhe shumë sepse unë e kam demaskuar publikisht veprimtarinë e tij për mua minuese në demokracinë shqiptare. Po njeriu më fort kundër Sorosit është ashtu Viktor Orbani. Ai mund të kundërpërgjigjen ndaj Viktor Orbanit ose ndaj njeriu tjetër. Shiko, zoti, un po flas për Shqipërinë, nuk jam un për Hungarinë. Un jam përgjithë për Shqipërinë. George Sorosi këtu unilateralizoi. Unilateralizoi totalisht NGO-t i shndrojnë në levat Partisë Socialiste. Dhe kjo është një dëm kolosal për zotërisë së parti pa NGO. Pa NGO polimorfe. Nuk ka demokraci. Sorosi i bëri të gjithë të majta. Kjo një, prit, po, prit, një minutë, po. Sorosi në rastin 21 janarit lexo letrën që i shkruan Hitler. A pra, ka një email. Prit një minutë. Jo mos e un kot nuk flas. Sorosi solli këtu njeriu i tij, që quaj Knut Flickenstein, erdi për vakanca, mirë shumë, edhe unë kishtë arë dhe respektoja, den konferenës shtybi, paprit pa kujtu, o thot, se Berisha, thot, është një lider i fort, thot, që pun ka që e përmenë Sorosin? Edhe e shofun listën, këj ishte në grupin e Sorosistve. I them, Knut, i them, miku i mirë, ati miqësinë mbaje me të, po këshillat mos janë dëgjuar. Po si ka ndikuar Sorosi zoti Berisha se këto janë detaje të vogla. Jo, shkoj me tutje veprimi i Sorosit. Si ka vepruar Sorosi? Të lutem, shkoj me tutje. E di çfarë bëri? Bëhet fjalë për Departamentin Amerikan të Shtetit, jo për një shkollë tani. Tani më falni minutë, un po flas. Jo, po bëhet fjalë për Departamentin Amerikan. Po flas un tani. Berisha tha, është i lidhur me Putinin. Ato vdiqin gazi aty që ishin edhe të majtë. I than Knut këtë mos e thuaj se vetëm këtë se beson një. Zoti Berisha, mos shkoj tek Knuti, mbetemi te. Sepse ja ke deklaratën e palëbërit ju anë. A mund të më thuash ti pak kush ka bërë projekte e ndarjes të kufive të Kosovës? A e ka bërë sfondacion i hapur? A mund të më thuash ti pak kush e bëri projektin e reformës drejtësi? Por ç projekt ka bërë, ka marr pjesë, nuk ka bërë. Jo, ka projekt, jo zotri. Jo zotri ka projekt për zot ambasadorin e Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump. Jo mor zotri, jo mor zotri, jo Roman Vlautin zotri. Të lutem shumë, shko merrja Eduard Dalimin. Projektin e reformës e ka hartuar grupi Sorosit. Po pse do vendoste Sorosit t'ju ndalonte ju dhe pse Departamenti i Shtetit si the, do ishte në ndikimin jo, e George Sorosit? Jo, nuk thash se ka vendosur Sorosit, të lutem, ha. Po pse pa, unë po. Të thash qoftë për ndryshimin e kufive, qoftë për Sorosin, qoftë për denoncimet e veprimeve antikushtetuese me reformën e drejtësi. Po si jeni vetmi që keni bërë këtë zoti Berisha? Tani ai besoj se e ka cituar. Si se thot Palmer, më nxit, po e ka cituar. Jo, më fal, më citon një gjë tjetër. Në gjykimin tim zoti Berisha ka një perceptim tek trupi diplomatik që nuk ka ndryshuar tek të huajt, por edhe në Shqipëri që dhe mbas largimit nga Partia Demokratike, ai që ka diktuar rrugën radikale të Partisë Demokratike për të mos votuar në fillim ose për të bërë rezistencë për reformën drejtësi, për largimin nga parlamenti, për mos pjesëmarrjen zgjedhje keni qenë ju dhe jo zoti Basha për çadrën e vitit 2017. Që të gjitha këto janë absolutisht të pavërteta. Janë të pavërteta 100%. Kjo është gati bindjen tonë diplomatik në Tiranë që s'ka si jo absolutisht jo. Jo, si jo, këtë smunta Donald Lu se ka thënë dot këtë. Se thot dot. Se ka thënë sepse Donald Lu thashë jo, trupi po, diplomatik. Ja ta themu. Po, ora shikoj tani sirpun, anë qofse kanë thënë mas pinde. Po ta themun, për reformën për drejtësi, që në fillim kam qenë 100% pro. Dhe dhe biseda ime ma merr mendje se ka patur rolin e vet, për arsye se u kam thënë me këtë tezë. Ne jemi opozit. Ne çështja kryesore është drejtat e njerëzit. Pa një drejtësi të reformuar ato nuk mbrohen dhe ne nuk mund të dalim kundër. Pra, për reformën e drejtësisë që ta dishti, nga fillimi i saj deri në vitin 2018, unë jam falëndëruar 10 herë nga ambasadori i zotit i Shteteve të Bashkuara. 10 herë. Ndërkohë ky publikisht, edhe publikisht, po dushin i nxjerrin. Po për këto lëvizje radikale të PD-s keni pasur dorë ju zoti Berisha? Cilat lëvizje radikale, më thuaj pak. Çadrën, dalin nga parlamenti, mos pjesëmarrje. Po, a mund ta imagjinosh ti Sali Berisha të fut çadër?
njeriu i shesheve mbyllin çadër kur në kurrës. Po çadra është koncepti. Po ai që thot kthej zgjidhje nuk njeh historinë e Shqipërisë. Ai keni diktuar vendimarrjen e Zotit Basha. Marrim çadër, të lutem shumë, marrim çadër. Unë çadër kur në kurrës. Jo, çadra ishte e tëra ide e Lulzim Bash, e mbështeta, pa diskutim. Po si ide imja, ata që më njohin mua s'mund ta thonë te kurrë. Ndjekeq, mund ndjekeq pa largimin nga parlamenti, zotë Berisha. Pritë minutë. Ju është fatëruar 100% ju. Kujt? Largimi nga parlamenti. Cili largim nga parlamenti? Djegja e mandateve. Ajo, atër, qofse dësho, më nderon qofse e ma ma faturon kotë. Po unë jam i vetëmi aty që kam thanë. Unë kam folë vetëm dy fjalë. Vetëm dy fjalë. Kam thanë, me këte, mund shkojmë fitore, po mund shkojmë në katastrofë. Ky ka qenë deklarimi juaj aty? Asnjë fjalë tjetër, janë aty 60, janë aty 50 deputet Partisë Demokratike. Asnjë fjalë tjetër. Po mos pjesëmarrën zgjedhjet lokale 2019-s? Absolutisht kurrë. Keni qenë kundër? Jo, s'kam qenë kundër as pro, nuk jam përzier fare. Ndërkohë shihni se ç'thot Palmer në deklaratën e tij, nuk do të kushtoj asnjë rëndësi momentit kohor, por ajo që ka rëndësi është serioziteti me cilin marrin Shtetet e Bashkuara çështjen e korrupsionit publik. Kjo është një dëshmi angazhimit tonë për të përdorur ato instrumenta që kemi të disponueshme, përfshirë sanksione sipas nevojës, me qëllim forcimin e luftës ndaj korrupsionit publik dhe për të siguruar se ka llogaridhënie për ata që abuzojnë me besimin e publikut. Zoti Berisha abuzoi me pozitën e besimit publikut për të pasuruar veten, për të pasuruar anëtarët e familjes së tij, për të pasuruar ladët politik dhe mbështetësit e Shtetit Bashkuar të Amerikës, e Bashkuara dhe mbështetësit. Shtetet Bashkuara e marrin çështjen e korrupsionit publik shumë seriozisht. Palmer ka vendosur këtu se përndryshe doje absolutisht do ta padisja, pa asnjë diskutim, por nuk e padis sepse ai ka marrë paragrafin e deklaratës së djeshme. Dhe Anthony Blinken ju do ta padisni, keni vendosur ta padisni? Është e bëtë publike sot? Pa, asin diskutim. Ku dhe pa disin, zëtë Berisha? Paris. Po pse në Paris? Sepse unë e pa disin edhe në Shtetet Bashkuara, por problemi është se ai ndaloi shkurjen. Dhe kjo nuk me konvenon. Po? A më përta për. Po mundet një vëndit tre të marrë një padit të tilë për po, një qështje politik? Plotësisht. Në cilën gjukat? Gjyqin koreksionel të Parisit. Dhe mund të nisi një qështje dhe ndaj sekretarit Amerikanë të shtetit për sa ku ai ishtë në detyrë? Ju padisni Departamentin Amerikan të Shtetit? Jo, unë padis me emër direkt zotin Anthony Blinken. Por ai ka përfaqësuar një vendim të Departamentit të Shtetit? Po, shumë e vërtet. Por, as Departamenti i Shtetit dhe as i qeveri, nuk mund të përdorë shpife në ushtrimin e detyrës. Nuk mund të përdorë shpife, të lutëm, një minutë. Po. Mund të përdorë shpifja, nuk përdoret dot. Unë, kërkova, më bidi një fakt, më sidhë një fakt. Si shtë ambasadori amerikane, në këto rast e jepen fakte kër i kërkon drejtësia, ose ato që përbëjnë çështjet sigurisë kombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës të klasifikuara nuk bëhen publike. Pikrisht, atëherë urdhon në Paris, ti paraqesin faktet. Jeni sigur që gjykata franceze e merë përsi për këtë gjë? Plotësisht. Keni zgjedhur avokatin? E kam zgjedhur avokatin. Keni folur me të? Po kam folur. Dhe ai thotë që është një çështje që mund të nisë? Plotësisht. Gjykimi mund zgjas për tek, pra ngrihet gjatë kohës që Blinken është sekretar shteti dhe vijon më pas? Jo, nuk i di këtë. Nuk e besoj që vjen më pas. Nuk e di që vjen. Se vendoset ta ndërmerrni këtë vendim? Dhe është ky një vendim kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës, zotë Berisha? Absolutisht kur jo. Është një vendim për mbrojtje të identitetit njerëzor. Çdo më thënë për identitetin njerëzor. Sepse zoti Blinken më ka cenuar shumë rënd identitetin tim njerëzor. Në qoftë se ai thot një gjë që s'e ka thënë kush kurr për Sali Berishën, keq përdorim fondesh. E ke dëgjuar ndonjëherë këtë gjë gjatë jetës tënde? Keq përdorim fondesh, jo, po akuza për ju ka pas male akuza. Për çfarë për shembull? Akuza pa fund. Për cila politike? Për çfarë duash? Politike po, por çfarë ka pas konkretisht për korrupsionin për mua? Konkretisht për korrupsionin, ka qenë çështja e gërdecit që ju e dini. Jo, s'ka qenë për mua. Po s'ka qenë për ty, po ka qenë. Jo, më falni lutem. Por zotë tani. Rrugën Durrës Kukës ta morë. S'ka qenë për mua, jo, s'ka qenë për mua. Nuk ka qenë për mua. S'ka pasur asnjë çështje penale ndaj meje. Penale nuk ka pasur. S'ka pasur asnjë padi ndaj meje. Të lutem të bashkuara zotë Berisha, që me fuqinë tuaj, me ndikimin tuaj, ju nuk keni lejuar investigimin, nuk keni lejuar që tetoheni. Pra ajo që thon amerikanët, të ndryshe është jeni aq i fortë sa as drejtësia shqiptare nuk guxon shumë. Tani do thosh ti, un po them çfarë të lutem, jo të them ty, po ti s'mund ti përzihesh këto. Sepse nëse padia është ngritur për një emër tjetër konkret,
Ajo s'është padi për mua. Jo, padi, un po thes akuzat, the akuzat politike. Të lutem. Padi s'ka pas, jo padi jo. Ka patur padi? Padi jo. Po pikërisht të thon ata, s'ka pasur padi, s'ka pasur kurajo të përballet me ju. S'ka patur as akuz për mua. Se po të kish pasur pak akuz, Inarama ngritë padi. Ai e thotë që me retorikën që përdor zoti Berisha pengon. Ajo është pjesë e tim, thotë. Po. Ajo është pjesë e pritash. Kaloi ato të pikërisht të thotë, po. Aty kaloi. Tani ti bëj një pyetje un ty. Nuk po hy un natë se për reformën drejtësi se janë dokumentat aty, po. Prandaj dhe të bien faktet, po them kaq tani. Un kam denoncuar çdo shkelje kushtetute të zbatim në reformës. Dhe kam denoncuar vetëm un top down si metodë dekompozimi që i bëri gjëmën edhe kryoj vakumin. Tani më thuj mu pak. Ky që denanson, ky i miqëson këta apo i armiqëson? Në shkuptim. Doman, këta njërës që unë i surmoj, ku i them spakut se u zjot në mënyrë jo kushtetuese se duhet ishit 10 dhe ishit vetëm 8 e tjere tjere. Këta miqësohen me mua, afrohen me mua, apo largohen me mua? Jo, po nga ana tjetër, duke pasur një karizëm kaq të fortë, zoti Berisha, ata kanë një minutë, një minutë. Jo, po merr këtë një. Ky Elbia sa që thua. Jo, merr këtë, afrohen apo largohen me mua? Personalisht largohen. Personalisht largohen. Nga ana tjetër, vazhdoj me tutje, jo, vazhdoj prit prit, vazhdoj me tutje. Po cila është forca ime si opozit? Forca jote si opozit? Po edhe ju e dini zoti Berisha që reagimi juaj. Cila është forca ime jon si opozit mekanizmit e emërimit tyre? Zero. Po, por atë presioni personalisht, karizma që ju keni, reagimi që bëni shtypë, qove për mështë postime, ndikon të këta njërës. Në emrimin e tyre, asë një ndikim. Kanë kërgjët jo, në emrim, jo, në emrim, s'ka lidhë. Asë një ndikim. Në denoncimin e thyrjeve të kushtetutës dhe ligjit, gjithë një. Në kalimin me shkelje të ranat vetimut, gjithë një. Atër, me këta që i bëjmë ne, i miqësojmë apo i armiqësojmë ndaj nesh? Por edhe i trëmni, zoti Berisha. Si i trëmni? Po i trëmë, sulmi opozitës të trëmë. Edhe deklaratat publike, zoti Berisha, njërës janë kanë familjar, po të dalësh për ti të sulmosh. Këtu ja jemi, bëjmë shumë. Me qëfar i trëmë? I trëmë se u shkelë regulli që ti u emrove dhe u emrove? Me këte i trëmë? Jo, me deklaratat tash, jo se i emrove të ti. Ska deklaratat tjera këtu. Deklaratat e mija janë që të gjitha të bazuara vetëm në shkeljet ligjore. Zoti Berisha, do ta ushtroni mandatin e deputetit? Pa diskutim. Nuk keni ndërmend të rriqeni? Kam ndërmend, jo vetëm të mos tërhiqem, po të shtoj aktivitetin tim. Çdo më thënë të shtoni aktivitetin? Do më thënë, të bëj gjithçka që t'jem sa më aktiv. Ndërko, edhe njerë, po i qëndroj pyës ja, më shtiguat. Ja, pra paska thënë zotëria, po, që ka fut qatërën. Përst, jo, është ta zotëria, ta thash unë ka që perceptim të përdushëm. A tha aja po jo? Kush? Zoti Matthew Palmer? Jo, a i thot që ka ndikuar, thot të njitën gjë që thot Antony Blinken. A, mirë, po thashtë po s'ka thënë aji. Shiko, zoti Berisha, ka pasur zëra edhe nga Partia Demokratike, ma dje që kanë thënë që ju jeni njeri shumë dikus në Partinë Demokratike. Dhe ndikoni në vendimet e Partisë Demokratike. Unë jam ndikues edhe në Shqipëri, aq sa jam, ndikues edhe në qeveri, aq sa jam. Unë ndikimin tim nuk e përdor me para, kur, si që ke pa, kur, s'ke një gjuhës, do një gjosh, nuk e përdor me oferta, unë ndikimin tim e përdor me parimet dhe normat që mbroj. Përse nuk vendosët të rriqeshit 2013, zoti Berisha, kur humbët? Kush? Ju. U të roqët nga Partia Demokratike, u të roqët përse vendosë të rrinit deputet? Përse do të rrhiqë, Shaun? Unë dhash dorëheqen nga gjitha funksionet përveç deputet. Dhash dorëheqen nga gjitha funksionet... Po përse vazhduat deputetin? Se ju nuk jeni deputetit zakonshëm, që ta themi. Ju mbanit foltoren e parlamentit më shumë se kryeministri, dhe tre herë më forcë sa kryetari Partisë Demokratike, që duke i sinëzënës para jushtë. A mund bëjmë bashkë një bilans të këtyre të Jo, dakord, me denoncime, jam dakord. Jo, prit, jo, një minutë. Por, më falë, janë ato dobishme, apo s'janë dobishme ato? Por, ama në perceptimin publik, duke folur tre herë më shumë se kryetari partisë, duke i sigur e dominonit ju agendën e partisë. Jo, kryetari partisë, njërën mandat s'ka qenë parlament, se ishte kryetari bashkije. Po. A më këta, po jo. Kur erdhë në parlament, kryetari partisë ka folë në nërët vazhdushme, a më këta, po edhe aty e ke. Por, a duen bërë denoncimet? Apo, s'duen bërë? Pa tjetër denoncime. Duhet bë. Me se jam marrë tjetër? Jam marrë me çështjen kombëtare. Kam qëndruar ndaj një presionit jashtë zakonshëm kundër ndryshimit kufive. Me se jam marrë tjetër? Jo, një minutë.
Me se jam marrë tjetër? Se unë jam marrë me çështje. Jam marrë me problemet e dikimit patologjik të Sorosit në Shqipëri. Jam marrë, jo, këto jam... A keni bërë një tentativë këto ditë të kontaktoni me njerëz të Bashkuarët e Amerikës si keni pika kontakti për të kuptuar çfarë kanë thënë? Dhe çfarë ju kanë thënë? Miq, më kanë thënë do interesohem, jo, kam thënë, nuk kërkoj të interesoj. Jo, unë kam miq, ta dish, dhe kam miq shumë të mirë edhe në demokrat, dhe kam dhe tek republikanë. Pra keni kontaktuar me ta? Më kanë marrë telefon. Po? Dhe, jo, kam kërkuar që të mos të vijë. Po me ambasadorin e Shtetit të Bashkuarit të Amerikës në Tiranë, zonjën Kim, keni kontaktuar? Me ambasadorin nuk kam dhe takim, e kam takuar njërë kur ka arë në fillim, se kam takuar, nuk e kam takuar më. Keni një opinion për të, zotë Berisha? Për çfarë opinion? Jo, për punën e saj si ambasadore. Nuk jam unë që merre me punën e saj, a gjykon qeveria e saj atë. Unë, po. Ndërkohë, thatë që është arsye politike, me Anthony Blinken keni pasur në një problem personal ose me një zyrtar tjetër të lartë të departamentit shtetit? Jo, keni pasur për shembull, kur për kundrazi, kam patur një takim të shkëlqyr dhe ruaj... Takim në 2009-ës? Ruaj, po. Po, ishte me i në atë kohë, një njëri shumë i pashëm, shumë i përgatitur. Ta them aty domon me kamaj, kemi bisedu gjatë, kemi qenë, ka patur një grup të gjerë njerëzish, edhe ne po ashtu, dhe me një uri jashtëzakonisht precize për zhvillimet në Shqipëri dhe në rajon. Si e shihni deklaratën e Partisë Demokratike për vendimin e departamentit të shtetit, zoti Berisha? Deklarata e Partisë Demokratike është deklarata që duhet e kanë bërë për lidrin historik të saj, ka qërsa jasë. A jep kosto ky vendim Partisë Demokratike? Ky vendim... Kosto politike, ky vendim është politik, dhe nuk prek vetëm Sali Berishën, besoj se jemi qartë këtu, po prek të djathën e tërësi. Në që është një... Jo, më falim në tapa, të themu t'ju tani. Po. Tani e shko, mos të bëjmë sikur si dim gjërat. Se kjo, se kur deklaron që besoj se është e qartë anësimi i vazhdueshëm në anën e qeverisë që është mbajtur. A është mbajtur nga kush do të bëjë anësimin në favor të qeverisë? Në departamentin e shtetit? Po pse jo? Po pse ja bëjnë këtë favor Edi Ramës sipas jush? Po tani spektri politik është spektër politik, të mos e harroti. Unë të shpjegova, nuk kam pas kur as problemin më të vogël me administratën kur republikane, kur as. Vetëm me demokratët keni pas këto dy probleme që listuat. Këto dy probleme, po jo të vogla. Dhe ndërkohë, kryeministri Ramos, kreu Partisë Socialiste, po e marrë tani, nuk pati asnjë reagim për këtë çështje. Për kë? Për vendimin e departamentit shtetit. Po të shitë që një në vend ti, do reagoni, zotë Berisha? Kush? Po të kështë ndodhur kjo me Ramën? Shiko, pse të reagoj, a i ka që dosjet dhe kaq. Po dosjet të regon që ka diçka nëse ka quar dosjet. Absolutisht mashtrim. Le ta nxjerrim. Pra ju mendoni që është Rama që ka iniciuar këtë gjë? Pa diskutim. Nga Shqipëria? Po të mos nisë nga Shqipëria, më fal. Po. Po të mos nisë nga Shqipëria, ajo nuk janë zhvillime në Washington. Dhe Washingtoni për departamentin e shtetit mund të mashtrojë nga dosjet e Ramës, se kjo duket jo, akoma erë. Jo, nuk the. Po, që i merr dosjet e qeverisë, merr ajo, s'ka sa. Patjetër i merr, po i shfryton. Nuk e merr vendimin mbi çdo lloj dosje. Po një gjë që sqendron zotëri. Ja shkojmë në gjykatë. Kur do të drejtoni gjykatë? Kur do shkoni në gjykatë konkretisht? Tani varet nga gjykata, varet nga unë. Jo, kur do ta çoni padinë atje? Këto dy ditë, është quhet mos gaboj, o sot o nesër, po e di që është quhet. Që do çohet. Dhe ju jeni sigur që gjykata franceze e merr përsipër për ta gjykuar? Unë them atë që më ka thënë avokati, 100%. Zotë Berisha, si ndjeni pas karrierës 30 vjeçare që merrni një goditje të tillë? Si në materia? Më bën më kujton atë që akuzosha për terrorizëm, për bashkëpunim. Shiko se problemi im është ky, i thjesht fare. Unë mbroj disa parime që kam mbroj gjithë jetën dhe që besoj në to. Në këto, natyrisht, as kam qenë, s'jam dhe s'do t'jem kur jesmen. Në cilat parime? A mund t'mi listosh këtu? S'mos s'ka. Atëre, zotë Berisha, kam dhe dy pyetje tjera para se t'ju përndroj. Nuk mund edhe njëherë për ta mbyllur. Sepse kam menduar dhe mendoj gjithmonë. Ale, lexo pak fjalimin e Hillary Clinton në parlamentin shqiptar. Në nëndor 2012, po. Të vinë këtu të shohin demokracinë funksionale. Zoti Berisha, ndërkohë që dhe dy pyetjet e fundit, kam dy pyetje. Sepse kam marrë ato parime. Si shpjegohet që Partia Demokratike nuk arriti as mandatin e tretë
në çështjet. Kategorikisht në asnjë çështje tjetër. Dhe vetëm një, në parlament Partia Demokratike do të shkojnë shtator ose do shkoni ju si deputet? Sali Berisha do të zbatoj vendimin e Partisë Demokratike. Do zbatoni vendimin që do marr partia në raport me parlamentin dhe me zgjedhjet. Edhe kur nuk e dua, që ta din këtu, edhe kur nuk pëlqen, unë e zbatoj. Ka vendime që si kanë pëlqyer? Nuk të ketë patur, por unë jam i vendosur të zbatoj vendimet, gjersa unë kam ndëjtur, mos pres kush që unë të mos i zbatoj vendimet. Një loj si me qenë ushtar. Kjo është. Përndryshe... I zbaton dhe kur i marrin tjerët, apo kur i ziston që ti marrë shve? Jo, edhe po të mos jem unë, po mori vendim kolegjal, po mori vendim kolegjal, unë jam pas ti. No comment. Mos ta ketë kur, se jam i betur. Njeri po meti, i dytë dhe e mu. Atere, ju falenderoj sot për intervjistën, Zoti Berisha, në kalim në spotet publicitare, do rikthejmë me njerë me panelin që paralajmërova në fillim të emisionit. Edhe unë ju falenderoj se ishte kënaqësi. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë temë, pra vendimi i Shtetit të Bashkuar të Amerikës si do të reagojë Berisha, ishte rreth 50 minuta, 55 minuta ishte Blinken, por siç thot ai në cilësinë personale një orë 15 minuta, duke nisur me Iris Luarasin, mirë ti e kishe paralajmëruar pak. Mark Marku, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, po i për shpifje. Në që mund të thot, prandaj dhe unë kam ulë direkte për gjykatën koreksionale të ka vendosur, ka dënuar edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës Yuri Kim më nxirr pak 28-ën është reagimi i dytë në fakt që kanë ardhur më njëherë në fakt. Është mirë që s'pak jep gjithnjë më shumë rrezikush, pavarësisht se ai fuqishëm nuk është mbi ligjin. Kur të gjithë janë të barabartë para ligjit, të gjithë kanë dinjitet. Ky është dinjiteti i vërtet. Do të flasim pak më pas edhe për dënimin ndaj Adriatic Lawës, më poshtë është edhe lajmi i VOA-t në Shqip i cili tregon për vendimin e gjykatës posaçme shkallës parë për dënuar ish prokurorin Adriatic Lalla. Rikthehem sërish tek çështja, pra Berisha deklaroi një betejë ligjore në Paris. Mendoj që është normal sepse është akuzuar. Mund hapet pa dinë ndaj sekretarit të shtetit, duhet pa ka drejt mbrohet nga kushdo. Si qytetar, nëse i bën akuza kundër dikujt tjetër, normalisht. Ndërkohë departamenti i shtetit duket se nuk mban përgjegjësi si thua, i gjykon faktet, por nuk mban përgjegjësi penale për vendimet e sekretarit amerikan shtetit si person. Dhe ka si person. Por ai nuk ndahet kollaj nga funksioni, se vendimi është marrë në kuadër të funksionit të sekretar shteti. Po, shiko. A janë bërë akuza së liberisht? Po. Të cilat normalisht departamenti i shtetit mos apo jo ato, sepse unë nuk di se çfarë si vepron departamenti i shtetit kur shpall një person non grata. Po në rastin konkret janë bërë disa akuza në një shtet që ka gjykatë. Apo jo. Aq më tepër kur thonë në një shtet sepse jo e lem këtë sepse u thash, kjo është gjë normale nga një person qytetar i botës që është akuzuar si po ndaj një personi tjetër, ndërse po akuza që amerikanët thonë që në Shqipëri demokracia funksionon, gjykatat dhe drejtësia dhe ambasadat amerikane dhe sa po ka thënë edhe ambasadore që po funksionon. Pretendimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës është që fuqia Berishës intimidon drejtësinë që ndër pavarë. Atëherë çfarë arsye ka? Kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, meqense drejtësinë tuaj kanë vënë rregull që një qytetar të Shqipërisë ta çojnë dhe ta dënojnë përmes departamentit shtetit, i bëjnë akuza, ndërkohë që akuzat mund t'ia bëjnë këtu përmes kësaj drejtësie që funksionon. Pra, në një farë mënyre, atëherë pse i ka bërë departamenti i shtetit të vendim? Pse e ka marrë? Unë pse në departamentin e shtetit nuk për mua ky është unë e shikoj më tepër si një veprim politik. Veprim politik për çfarë? Përse çdo veprim politik ka një arsye dhe një motivim. Unë mendoj po është veprim politike para sepse unë nuk mendoj se një president shteti dhe një kryeministër, ish president, ish kryeministër, deputet i një parlamenti, mund të trajtohet si çfarë do lloj rrugaçi i botës ose kriminali i botës se Shtetet e Bashkuara i dënojnë për përfshirje në afera. Pra, është një personazh që në Shqipëri është personazh historik. Është personazh historik, Shqipëri është personazh historik. Është personazh historik me ndikim shumë madh. Po, Mark, këtu doja të bëja pyetje. Prit, një sekond. Po. Dhe është i padënuar nga asnjë gjykatë shqiptare.
Ka 8 vjet, ka ik. Jo, nuk ka pasur as akuzë, se atë ta. Po s'ka pas akuzë, po. Plus, plus, gjykimi për ky vendimi është marrë për kohën kur qeveriste apo për post qeverisje. Për mendimin tim, tash po flas, ky është gjykimi. Ë, gjykimi që është pse është akt politik. Po. Ë, është një mund të jetë lobim, mund të jetë për arsye gjeopolitike, mund të jetë nuk e di. Pra un i mendoj të gjitha versionet. Po, pyetja që bëra është për kohën e qeverisjes apo është për post? Absolut, po s'ka nuk ka sens më burr. Ai ka i ka 8 vjet. Po. Është një akt politik që mbështet një regjim i cili aktualisht ka vjedhë zgjedhjet. E mbështesin Shtetet Bashkuara të Amerikës. Absolutisht po mbështesin një regjim këtu. Shtetet Bashkuara të Amerikës po mbështesin një regjim. Përmes këtij akti po. Në qofse duen të vendosin të rrisin të vend, le të fusin kryeministin në burg. Po si fusin Amerikanë në burg, asin zirin nga burg. Pra kryeministin, le shpallin ministrat, mos ta fillojnë me njerës personaje politike të cilët nuk janë më në jetë patërzu, sepse janë shteti madhë dhe nga herë ka edhe arogant. Gjitha shtetet e mdhaj kanë arogant se vetë. Për andorit, kanë arogant se vetë. Por, unë do besoja, për shumë si kur në këtë listë në ngrata, 50 me 50, 50 ta që sa po kanë vjedhë zgjedhjet. Bidhë forcave politike. Dhe 50, po, më falë, po ty të është vjedhë para 8 mujve, a ishe korupcioni me unazën, 20 milion euro. Po, së të nojnë Amerikanët për... Njësër, i cili ishe i përfshin atë aferë, ke kryetarin e bashkisë, ta ku fërë përgjidhe me ndragetën. Mbedemi këtu. Se nuk është në këtë listë. Mbedemi këtu. Non grata, pra, unë e kuptoj, Shtetet Bashkuara të Amerisë mund të, po të kishë një qëllim për të pasur politikën shqiptare, e bërim përmes drejtësisë tu. Përmes, e para drejtësinë thonë kemi rregullu këtu, ne s'kam pse të. Po mbetem këtu. Kim në Berishës për të hapur një edhe vet pak më herë. Qeverisë amerikane, sepse ky është një veprim jo ndaj qeverisë. Jo, përsi për një çështje. Po pikërisht pra Blen, pra ideja është kjo që ky nuk është një akt i Zotit Blinken. Po. As i Zotit Palmer, as e zonjës. Pse është marrë ky vendim Zylaj? Shiko, një pjesë të arsyeve për momentin e parë të deklaratës ku thuhet për provat në gjykimin e tyre, madje do të thënë pak se kaq, kur thonë që nga deklaratat e Zotit Berisha, gjykojmë që ai ka ndërmend me veprimet e veta dhe me pushtetin e vet edhe aktual, pra, po, që të pra, mund thuash. Nëse do ta thjeshtojmë, po, i bie ndikimi që ka në Partinë Demokratike. Partia Demokratike, sidomos pas shtatorit, dhe ku ai sot e mohoi çdo ndikim Partinë Demokratike. Dakor, ta as për çadrën. Noi procese gjykuese apo demokratike. Pra pjesa dytë thoni për atë shumë po them. Por ajo është marr këtë lutem. Edhe ky pretendim i fundit në vetvete shkelje drejtave të njeriu, sepse ti nuk mund të ndalosh një person qytetar të një vendi të marrë pjesë në jetën politike. Kur ai nuk është i dënuar. Shiko, ja flasëlia si drejt. Blen, mund ta vazhdoj. Nuk ka di pse ju është me politikë dhe departamenti i shtetit duhet të bëjnë një deklaratë. Shumë e thjeshtë për Blinkenin, ti thot Bideni të lutem, ma nxirr si cenzori në Twitterin e vet se vendimi, ky është vendim publikimi. Ndaj them që s'ka lidhje me Blinkenin në qeveri amerikan. Sepse mund të ishte vendosur të bëjë nëpërmjet Jen Psaki, që është zëdhënësja e shtëpisë bardh. Çfarë do bënte Zoti Berisha? Do ishte shtëpinë e bardh në zëdhënësja e shtëpisë bardh. Çfarë do bënte Zoti Berisha? Do ishte shtëpinë e bardh në gjykat? Domethënë, është thjesht mënyrë publikimi. Se është marrë vendimi, këtë më thuaj, sipas teje, po. Pra ti në shtëpinë tënde ke të drejtë si titullar i pronës të thuash që Juliani nuk do hyjë në shtëpinë time, Marku do hyjë, Gjergji nuk do hyjë. Ka, ke, pra kaq po thon ata, dhe janë në drejtën e tyre. Dhe pastaj publikimi shkelje dinjitetit të Zotit Berisha. Po ata për këtë vendim. Blen, shkelje dinjitetit të Zotit Berisha. Mund të jetë një interpretim i mundshëm, por çështja është që ata thjesht njoftuan të vendim të tyre që janë në drejtën e tyre. Që janë vetëm Iris, si është vendimin vetvete? Vendimin unë e lexoj si një sinjal shumë të fortë për reformën në drejtësi. E lexoj si një mesazh, që asgjë nuk harohet. Edhe korrupsioni pa diskutim që është një element i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, pra i Departamenti Amerikan të Shtetit lexoj është që Departamenti Amerikan i Shtetit ngre topin. Dhe tani, në fakt, i takon SPAK-ut, pra i takon sistemi gjyqësor shqiptar. Që të vazhdoj... Nëse do të vazhdoj këtë top që e ka të ngritur, apo nuk do të vazhdoj këtë top që... Zdo më të një ka ngritur topin. Do me thënë, kur ti ka marrë sot këtu pikërisht gjithë bazën ligjore që ka Departamenti Amerikan i Shtetit për të
publikuar dhe për të nominuar personazhe të ndryshme si njerëz që kanë lidhje, që janë zyrtarë tuaj, që kanë lidhje me korrupsionin. Dhe në vitin 2017, nxir pak 7031 cën. Po, e kam këtu, është është e lejon departamenti amerikan i shtetit që vendimi të bëhet publik për personat non grata. Ja, e kam. Ka shumë njerëz që nuk marrin viza në ambasadën amerikane për 1001 arsye, por ky është një vendim që nuk është konfidencial. Kurse në rastin e figurave që akuzohen, nuk është akuzë, se thash fjalën e gabuar, por që përcaktohen ose për për të drejtat e njeriut. Dhe mënyra, po ta shofësh mënyrën se si është themeluar ky akt, që ka filluar që në vitin 2008, mënyra se si është menduar nga departamenti dhe është nga gjitha administratat pasaja amerikane, është gjithmonë më tepër zgjeruar. Gjithë ideja mbrapa këtij akti ka qenë në fakt që të luftohet të nxjerrin faktet. Këtu gjykatat funksionojnë apo s'funksionojnë? Jeris, po, po bëri thotë. Fakti në fakt ky akt nuk shpallur nga departamenti zyrtar dhe qeverive tuaja dhe familjarë të tyre dhe korrupsionin e lidhur mbi përfitimet e burimeve natyrore apo dhunimet e drejtave të njerëzit do të përjashtohen nga hyrja në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, është jashtëzakonisht e qartë. Do të thonë ai ky akt ty nuk të jep asnjë lloj mundësie që të tregoj se cilat janë akuzat. Dhe në përgjithësi të gjithë ata që janë politikanë karriere e din shumë mirë këtë gjë sepse ky nuk është akti i parë që ka dalë. Do të thonë në Shqipëri në këtë akt është futur Tom Doshi. Në këtë akt është futur Adriatic Lalla. Dhe Vangjush Dako. Edhe Vangjush Dako. Kështu që ky nuk është një akt që sekretari do të identifikohet, do të përcaktoj publikisht ose privatisht zyrtar dhe qeverive tuaj dhe familjarët e tyre, për cilët sekretari ka informacion të besueshëm. Bashkuarat e Amerikës dhe i gjithë akti që në 2008-ën kur ka filluar Bashkuarat e Amerikës, ty do jo të dënojnë, po ty të bëjnë persona grata për dy arsye, për korrupsion ose për dhunë të drejtave të njerëzit. Takos as Adriatic Lallës, as Tom Doshit, thjesht ti futesh në këtë listë dhe kjo histori mbaron. Kështu që për këtë arsye them që në fakt është një gjë administrata gjithmonë kanë pasur probleme kur ka qenë me ambasadorin Withers në Shqipëri, nëse e mbaj mend. Dhe zoti Withers ka qenë në Shqipëri nga viti 2007 deri në vitin 2010. Jo për ambasadorin. Fal, do të thonë Blend, nëse ti bën një ndarje të Bashkuara të Amerikës në çdo vend, pra në këtë rast në Shqipëri, përcakton politikat e departamentit amerikan shtetit. Që do të thonë, më lart interesante më madje ky akt ka që edhe për një arsye që mund ta përcaktojnë kombet e bashkuara. Ti mund të shkosh në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe pse nuk je një person, edhe pse je një person non grata. Prandaj po them, me këtë doja të thoja që do të mbaroj pak këtë. Me administratën e Withersit, administrata e Withersit ka qenë në kohën e presidentit Bush, që ishte Rit Withers me kryeministrin Berisha. Kështu që kjo nuk është një histori e vërtetë, madje për hir të vërtetës. Kur Withersi është larguar dhe këtu ishte Arvizu, në qoftë se e mban mend mirë, ka qenë një akuzë jashtëzakonshme e Withersit, i cili e akuzonte përpara zgjedhjeve të 2013-s, largimin e 400 milion dollarëve nga Shqipëria, që bën dhe ambasadorët janë shefat, jo kanë vetëm një element, vetëm disa shefat që ndrojnë detyrën e administratës. Ambasadorët përfaqësojnë politika të shtetit, se kjo është arsye që kanë asnjë arsye tjetër. Jo, dakord, po vetëm diçka. Ora këtu nuk shtrohet, më fal Farid. Nuk shtrohet që është do shkoja as do shkoja Berisha në Shtetet Bashkuara. Jo, që është vendimi që është marrë çfarë. Ky është një vendim dhe ne gjykojmë mbi këtë vendim. Mbi vendimin, jo mbi atë, po. Irisi tham fal fari. Irisi tha Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë ngritur topin spaku duhet të veprojë. Kjo ishte që tha Irisi. Ajo që ka ngritur topin spaku duke shtu favor trurin e vet, edhe le të filloj punën. S'ka nevojë t'ja ngrej Amerika, se kështu. Dhe keq spaku. Reformën drejtësi Amerika e bëri fari në Shqipëri, e bëri. Atë reformën drejtësi bën shqiptarët. Ambasada italiane. Po. Duhet të kemi të qartë që kjo është një ngjarje politike. Politike është vendim, po dhe po ka brenda disa kontradita. Që janë? Ne që jemi këtu, unë i pari, dhe që kam qenë në këtë studio, e konsideroj ta dhe Berisha prap sot, që nuk ja heq dot. A dhe, ta, jo, kan. Edhe, ka dhe për vulletar, bile. Dhe, kështu që, tre breza në Shqipëri i ka rritur Sali Berisha me dashuri për Amerikën. Që nga Raj Soni edhe deri te presidenti Bush, babai që ka ardhur në Vlorë dhe këtë tjetër që ka ardhur këtu. Kështu që ne këto mos bëjmë sikur janë, se këto janë. Po. Por
Unë mendoj se ka disa kontradita. E parë, që janë? Ai është goditur në pikën më të fortë të tij. Jo ne që kemi qenë bashkëpunëtorë të tij në kohën që ai punonte, ishte në punë zyrtarisht, por edhe të gjithë shqiptarët e din kredibilitetin e tij dhe integritetin e tij në çështjet ekonomike. Më fal. Dhe nga kjo pikpamje, kur këtu është bërë një rrëmpall vjedhje që janë sikur me hap bankat, kupton, me PPP, me ato të tjera me radhë, çka koncesionet, me ngjarjet, me tenderat sekrete pandemisë, me lojrat me këtë të Arab të Dubajt që ja japin falas tokën dhe ai thot kur shitet në apartamentet do bëhet lidhur dhe dal me dokumenta me ndragetën. Pari këtu nuk gjitha, i kanë bërë. Pyetja është pse kanë bërë këtë. Tani kur vjen puna këtu, kjo të step thoprit. Kjo njeri pas 8 vjetës që i ka lënë punën, ti e godet... Pse e kanë bërë atërë? Tani, si e mendoj unë, perandorit e mdha, janë administratat e mdha. Ne nuk duhet të kemi, verbëri absolute. Mund të ndodhe që pas një muaj kjo gjithë të tërhiqet. Mund të ndodhe që pas një vendimi gjyqi, apo si që ishte ajo qështja e kryeministrit, që kur ishte kryeministri i shtetit vogël të Indis, ishte indaluar pas e kur bë Indis madhe, ja, puta. Dhe ne i dim këto gjëra. Pastaj, aty janë vënë firma, kur shpallet modeli drejtësis Dvorani, ky hajdut rrogash të mirëfill të shteti, ky njeri i cilësuar nga komisioni... Po pse ka marrë të vendim, pari? Më falë, ky komisioni do të dalë dhe aty, ky komisioni Venecijave e shpartaloi këtë njeri, ky që i fsheu 100.000 euro dhe të tjerët kanë ikur për një garazh makine edhe për 1 milion lekë të vjetra, ky tash i mori atje një firmë. Unë mendoj që këtu ka një efcionit. Dhe unë mendoj që kjo do tjetë një gjë e këthyshme dhe nuk do të qëndroj... Pra ti e quanë qështë e lobingjesh? Unë e quanë qështë e lobingjesh dhe sigurisht... O kushe ka bërë lobingu në kutës a liberishës? Te lobingjet... Si ju thadë është 8 vjetë... është një figurë historike, si që tha Marku, dhe me historinë pas 8 vjetës të themi që kjo pas ka bërë këta po ato dhe s'temi asë një, se që themi, a po, po të kishtë në një akuz tjetra, u për themi i pari, do thosha, pritë se nuk di. Po që e për punë, kështu, po kjo është... Pengim të drejtësis, kjo është, nuk e dyta. Si të të pengojnë drejtësis? Kjo e ka kap drejtësin, cakton, a peti që për prokurorin që gjenjeu në Elbasan, që s'kishte makina leke dhe ashu, materiale zgjedhore. Ta ke kaloj, ka një kontradit që duhet pritur, që të zbulohet. Që të shohin çfarë. Që të shohin çfarë. Bojaxhi, si mund ta pengoj drejtësin nëpërmjet 59 mandateve? Një njëri që ka dhe 55 mandate, gjykatët... Po, pas shtatorit 59 mandate, ja një mandate, po, gjykatët nuk e mos i fosik të mandate. Bëhet para dhe një gjithë të bishtatorit. Bëhet gjithë, po. Ore, po ta një pankojnë për Amerikën, ju ku shpallin non grata, ata të tjerët nuk ngritë aty. Nuk ka kohë njëri. Ore, po ku shpallin non... Edhe në qofë se Antoni Blinken e ka firmosur, është firmosur si që firmosë kryeministri Berisha një vendim që ka një administrat nga mrapa që ja sjell gati dhe ka kaluar ca procese, ca vendimarrje. Po. Kështu që ta personalizosh këtë gjë tek sot nuk ka asnjë vlerë. Por unë mendoj në lidhje me deklaratën që është bërë nga Departamenti i Shtetit, mendoj që duhet ndajmë argumentat e tyre, po, që janë korrupsioni si ish kryeministër, po, dhe në këtë rast ata nuk po thonë specifikisht thjesht që Berisha ka përfituar vetë në xhepin e tij, e po thonë që administron një sistem korruptiv. Po. Që ta kuptojmë tamam këtë gjë. E dyta është motivi, dhe motivi është i qartë në atë paragrafin ku thuhet furthermore, ose po me gjitha të, ku ata e bëjnë qartë që në fakt, arsyeja pse e kanë bërë është për artikulimin që Zoti Berisha ka ndaj reformës drejtësi, në basi ka qenë kryeminister. Po, kështu që pjesën mbasi është larguar. Kuor edhe mund të them diçka. Ja, vetëm ta marr Mark, të lutem ta marr. Po ja bani më në lutem. Po a mund të dënohet njëri në botë? O Mark, se mban ka artikulim në një shkollë të njëri se ka artikulim në dur ndaj një vendos mos të fusë shkollë. Kjo është çesharak. Pse nuk duron, pse nuk duron? Po ja xhi mbaroj. Po. Atëre, çështja është ashtu. Po jo më sa ata nuk po. Ti ke qenë pjesë e lartë asaj administrat. Un kam qenë. Dhe duhet dënohet. Jam krenar para shqiptarëve për punën që ka bërë. Në qoftë se kanë bërë diçka gabim. Ti zotri dhe Departamenti Amerikan i Shtetit. Un s'kam pas mega korrupsion që thotë. Po, duhet të kesh edhe ti. Do më lejosh? Do më lejoje, në lidhje me argumentin dhe deklaratën e amerikanëve, për sa i takon korrupsionit, shqiptarët, qytetarët shqiptar, votuesit shqiptar në 2013-ën e kanë dhënë mesazhin e tyre çfarë mendojnë për Sali Berishën dhe berishizmin.
e nxorën nga pushteti, ka pasur gjatë atij vjeçari, e nxorën nga pushteti për mënyrën zvonesë, minimumi. Asnjë parametër i drejtimit të kësaj qeverie nuk mbaron. Kjo është ligj demokratik, mendoj edhe këtu jam dakord me artikulimit, karizma etj etj. Ti nuk mund ta përcaktosh. Unë mendoj që është jo se ato nuk e fiton dot gjykat. Unë po them si qytetar që pres që shteti Alati Joni, edhe kur bën një veprim ndaj politikanëve tan, ta bëj që të japi një shembull modeli. I gabuar nuk ka rëndësi, për mendimin tim është e gabuar. Për mendimin tim e para. E dyta, në lidhje me qëllimin. Po mirë, ndikimi vjen nga fjala. Ndikim në pra qëllimi i proceseve thuhet. Zoti Berisha në këtë pikë ka të drejtë në Zotit të thotë çfarë mendon për mënyrën se si po zbatohet telefoni. Po jo, ata akuza atyre e artikuluar jo për të ndihmuar argumentin. Po frenim si. Po lut marrë argumentin. Të lutem. Po ata ndërpres. Në këtë mes, në këtë mes është qendrimi politik. Është që ai ka të drejtë të mbajë qendrimin e tij dhe nuk mund të penalizohet për këtë gjë. E parë, për mendimin tim. E dyta, korrigjoj situatën. Në lidhje me objektivin, me objektivin që kanë ose ku rref kjo punë, në qoftë se ato janë të shqetësuar që spaku nuk ndëshkon dot peshqit e mdhej dhe nuk ndëshkon dot politikanët për vjedhjet që kanë bërë në Shqipëri, atëre fajin nuk e ka zoti Berisha me opinionin që ka dhe me influencën që ka. Fajin e kanë ata që kanë zgjedhur lepurusha dhe dhel për aty te spaku që nuk kanë këllçe që t'i kapin politikanët nga dyja krahët dhe t'i fusin brenda. Dhe kjo nuk rregullohet, duhet shpallë non grata. Kjo nuk rregullohet me këtë lloj, këto janë për mua mekanizma për të mbështetur me patërica një institucion reforme drejtësie që deri tani, fatkeqësisht për ne, nuk ka funksionuar dhe nuk po funksionon. Po. Po e para, desha çtoj vetëm diçka. Jo, megjithatë ka një gabim. Pra, zoti Marko po duhet ta theksoj. Edhe nuk mendoj, unë nuk jam dakord që kjo është punë lobingesh personalisht, por mendoj që është trashanike. Që ditën e hënë e zëm të dali Erjon Veliaj, që është simboli i korrupsionit sot në bashkë me Ramën, i korrupsionit, centralizimit korrupsionit, i sofistikimit korrupsionit, dhe të nesme në Departament të Shtetit shpallë Sali Berishën persona non grata, duke dhënë argumenta për korrupsionin. Nuk po them që ka bërë gabim për Sali Berishën, po duhet i marrësh mbar. Dhe në Shqipëri, në qoftë se do të kesh kredibilitet në shoqërinë tonë, duhet që ta fillosh me atë që është më i fortë. Me atë që ka më shumë pushtet, jo me atë që sot është më i dobët, dhe sot Sali Berisha është më i dobët. Kjo s'do të thotë që duhet ta falim se me që është viktimë sot. Po duhet ta marrim nga ata që janë pushtet. Kap dy këtu, ose kap edhe dy këtej. Nuk ka problem. Forca e Sali Berishës, forca e Sali Berishës sot në shoqërinë tonë, qëndron te fakti sepse perceptimi në shoqëri është që mënyra se amerikanët po reagojnë nuk ka koherencë dhe nuk e ka kap gjithë spektrin politik ashtu siç duhet. Nëse këta do ta bënin dhe spaku do ta bënte këtë gjë, s'ka pesh Sali Berisha më dhe influencë në shoqëri. Se edhe vetë ata që janë demokratë dhe djathtë, do thoni, po mirë, po i marrin gjithmarë, let i marrin. Shqiptari ta pranon, neve defektin sot në Shqipëri, nuk e kemi që nuk zbatohet ligji. Ne kemi që ligji nuk zbatohet në mënyrë të njëtrajtshme, dhe përqasja që amerikanët kanë treguar deri tani. Po ambasadori Akim sot thoshte për Adriatic Line. Jo, nuk krahasohet Adriatic Line me Sali Berishën. Tani duhet të bësh gjërat. Do jo, ka vetëm një problem. Ky është shqetësimi im. Fevzi, ka vetëm një problem që ju thotë. Po, dyta, po, vjen fal vetëm diçka. E para, unë mendoj që një shtet i madh, demokratik, sepse është modeli i demokracisë, nuk mund shërbeje se ambasada ka përdorur shpesh, ne kemi fakte ndaj jush. Po, nuk është si institucion pengmare që depoziton gjitha veset të shoqërisë dhe nëse ti mdel kundër mua, unë ty të ndëshkoj. Një shtet i madh që është model, po them ne kemi model demokracisë. Unë flas studentëve kur shpjegoj liritë e mediave, liritë e tjera etj. Unë flas për amendamentin 1 të Kushtetutës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra, ne kemi si model. Nuk mundet që t'jape modele të kësaj natyre. Për shembull thotë ka qenë kundër kodion me ligjërimin e vetë, po gjysma Amerikës është kundër reformave të një qeverie, po Chomsky që është akademiku më i madh, është anti-amerikani më i madh në kuptimin që është të politikave amerikane në botë, dhe Chomsky është akademik, është njëri që respekton Amerika, dhe askush nuk e dënon. Blen, vetëm një fjali. Anti-amerikanizmi është më i madh në Amerikë, madhështia Amerikës se anti-amerikanizmi e bën pjesë të vetën. Ajo që tha zoti Bojaxhi, në fakt ishte ajo që e lexova unë
Në fakt, në deklaratën e Departamentit Amerikan Shtetit, nuk thuhet fare reforma drejtësi, dhe se kuptova fare pse e more si leitmotiv të reformës drejtësi, nuk thuhet fare në asnjë prej fjalive. Hapeni dhe nuk e keni në asnjë. Thuhet që ka ai ka së bashku ka me aleatët e tij ka ndihmuar për dhe ka dyshime për korrupsionin. Nuk thuhet na se kuptova fare. E keni lexuar jo, e keni lexuar me kujdes, nxirni tekstin. E kam lexuar me shumë vëmendje. Basi flet për pjesën e parë si ish kryeministër. Po. Flet megjithatë, po. Retorika e tij dhe retorika ka të bëjë me periudhën pas periudhës kryeministër. Dhe në këtë rast është ajo që ka bërë me se çonë në rrugë, se ka bërë me reformën e drejtësisë dhe korrupsionin. Me retorikë jemi shumë të qartë, retorikë drejtësie tash nuk e kanë bërë unë. Nuk e ke shkruar në deklaratë. A mund të shpjegoj vetë them çfarë ke? Vetëm pak fjalë. Ti e ke thënë tetor 2018 Lorenz, do ke studion tënde e kemi thënë disa herë. E kam nxjerrë dhe videon, po. Kemi paralajmëruar që Shtetet e Bashkuara kanë një listë. Po. Të zezë me zyrtar të lartë shqiptar. Po, të cilët do të tregohen me gisht si burim i të ligës në këtë vend, sipas pikpamjeve të Shteteve të Bashkuara. Por jo nga pikpamja e megalomanisë son tragjike me cilën e po e shikojmë. Shikoni çfarë thot atje. Në cilësinë e tij zyrtare, veçanërisht si kryeministri i Shqipërisë, ishte i përfshirë në veprime korruptive. Pra, po shpërdorimi i fondeve publike, Berisha thotë, shpërdorimi i fondeve publike, një sekond. S'ma ka bërë askush. Ma dëgjoj një çast. Po. Besojnë, pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besojnë se Zoti Berisha është i përfshirë në afera korruptive. Çfarë do të thotë kjo nga pikpamja amerikane, nga pikpamja e të drejtës? Në vende si Shqipëria, shkoj një çik më tej edhe në Ballkan, politikanë të korruptuar janë vulnerabël dhe janë të aftë dhe do të tentonin të gjenin për hir të pushtetit të tyre edhe mënyra për të ndryshuar orientimin geopolitik të vendeve të tyre. Në rastin ton të Shqipërisë, politikanët e korruptuar në Shqipëri mund të arrin të bëjnë deri këtë gjë. Siç po bën Rama me Erdogan. Arrin të bëjnë deri një gjë të tillë. Shumë Rama ka realizuar me Erdogan. Çfarë do të thotë kjo? Po na çon Turqi. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është se kanë ndonjë shqetësim shumë të madh. Nëse kushton 10 apo kushton 15 një gjë të tillë. O Lorenz, se Berisha që është jashtë pushtetit. Në Shtetet, e Bashkuara të Amerikës, për fatin tonë, se zgjidhur Berisha që ka 8 vjet jashtë pushtetit. Ja, pra ja ta shpjegoj. Janë të shqetësuar për zërat në rritjet atyre të ashtu quajtur sovranistë, të cilët fillojnë edhe e mohojnë edhe atë dëshirën tonë të brendshme për të qenë ylli 52 i Shteteve të Bashkuara, edhe për ironinë tonë kundër guvernatorëve të shpallur apo të pashpallur. Po të them edhe një herë, problemi thelbësor, arsyeja kryesore pse është kjo dhe pse nesër do të shikoni të tjera, po është paralajmërimi për politikanët që do të tentojnë të devijojnë nga ky aks. Shqipëria e vogël është e rëndësishme në hartë pikërisht për shkak të këtyre aleancave. Jo për gjë tjetër. Ka, nuk ka deri këtu gjëja që ne na ngatron. Një politikan shqiptar, gjëja që ne këtu na ngatron. Është fajtësh sovranizëm apo? Shqipëria, Shqipëria ka bërë një zgjedhje për fat të mirë. Ka bërë një zgjedhje që është zgjedhje e qëndësishme e saj. Po. Të tjerët kanë qenë të detyruara. Ka bërë këtë zgjedhje. Ne sot jemi në botën perëndimore. Dhe është kjo. Tani po ju them edhe një herë. Po, ka njerëz të cilët ka qenë kryetarë të pushtetit. Natënisht. E kanë shumë më të lehtë të kthejnë kokën në anën tjetër dhe të shkelin syrin në të tjera drejtime. O Lorenz, këtu ku jemi, pse e kanë bërë për ty? Pikërisht, ky është paralajmërimi, ky është simboli për të dhe për gjithë të tjerë të cilët do tentojnë, ma dëgjoj këtë fjali, po, të ndryshojnë orientimin geostrategjik të Shqipërisë. Po Berisha nuk është lojë, më Lorenz. Është njeriu nga më të pushtetshmit në vend. Nuk do të thotë Karigja. Po se kthem dot më vetë doj, sa do të pushtetshëm qoftë, pushteti moral, pushteti moral është shumë herë më i madh se sa kjo. Po moralisht nuk është çdo zyra, më fal në fakt. Ke analizën e Bugajskit te zëri Amerikës. Ta mbaroj vetëm një çast. Ke analizën e Bugajskit. Ta mbaroj pra një çast. Vetëm te analizën e Bugajskit te zëri Amerikës. Ofensiv. Ta mbaroj pra. Po na thotë zëri Amerikës, sepse kjo është. Po. Sepse po ta shikoj me syze tona miope që këtu me megalomanin ton absurde, nuk do kuptojmë asgjë. Po, kjo që ndodhi, nuk është një gjëm që ka ndodhur në oborin e Partisë Demokratike. Po. Ata të cilët i bien
daulleve të fesës nga njëra anë e kanë gabim. Ata që gëzohen për këtë që i ndodhi, Sali Berisha se kanë gabim. Një lloj edhe sazet që qajnë tani, o Bobo çfarë gjeti liderin historik, sërish e kanë gabim. Sepse sot ne kemi një provë. Kemi një provë që ne kemi gabuar 30 vjet, shkoj edhe më tej. Në mënyrën se si ne qasemi me liderat tanë. Dhe faj thelbësor i Zotit Berisha në këtë rast. Po prapo më thoni gjë të përgjithshme, thoni konkretisht. Jam konkretisht kjo është. Faj thelbësor i Zotit Berisha dhe i gjithë Berishëve të tjerë që kanë kaluar në këtë vend. Po cili është pra ma thuaj? Është mendësia e tyre sovjetike dhe raporti i përjetshëm që ata duan me pushtetin. Në kohën që ata duan të jenë të përjetshëm në pushtet, ata do të gabojnë. Po këtu nuk është pushtet, ky është problem. Or ky është pushteti moral. Po si thua pse i pushtetshëm vetë natyrë, i pushtetshëm vetë natyrë. Po, por është i takon, i takon. Të trembur të gjithë. Po Joseph Biden i ka qenë zonë. Ajo çfarë po ndodh të majtë të djalë. Ka qenë gjitha ka qenë. Të llaktarisë ka pushtet Patosano, të llaktarisë nuk e ushtron. Nuk e ushtron. Personi më i pushtetshëm nga krijesa që e ngritën vetë. Personi më i pushtetshëm bosat është Biden. Që t'ju shpjegoj më çfarë do ndodh nesër. Po mirë, edhe Bin Laden në Amerikën. Se e ke shembullin konkret. Dy gjëra vlen. Po brenda kësaj jave, në mos fillimin e javës tjetër, SPAK-u do të kërkojë të dhënë shtesë nëpërmjet ambasadës amerikane, çfarë të dhënash keni ju, çfarë burime keni ju? Ndaj Zotit Berisha, siç e bën me Zotin Doshi, do ta bëjnë edhe me këtë. Dhe do të verifikohet nëse do të kishte mundësi për hapje të një çështje penale. Dhe di çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që kur ata të kenë korrekte Lorenz Tapa, çështja penale është normale. Po thotë kur kjo tregon, më fal, më fal. Kush thotë mos hapet? Dhe kjo tregon që kur ata do të guxojnë nën mbështetjen dhe nën hijen e fortë të Shteteve të Bashkuara, të hapi një çështje ndaj Zotit Sali Berisha, a e kupton si u duken këta lepurushat e Zotit të tjerë? Po, fëzime, pariu, ta mi usha të tjerë, që vinë vërdalë, të lutë, pariu, të lutë, të mbarojnë këtë. Si kur gjukata të mbarojnë, janë po të dhe sova të një mora lajmi, po. Si kur me sistemin e rinë drejtësisë, që të përmëndit dy fjali, kyqë, guvernatorët, dhe shtetin e 51 të Shteteve të Bashkuara. Ky është Elbi, ne jemi ata. Dhe sot që ta kuptosh të vërtetën është. Po pra lens më ka thënë 5 herë të gjë. O blendi ata analizojnë paradoksin e po pra po. Është ai që përfaqëson ata analizojnë paradoksin e deklaratës. Ja vetëm një sekondë. Jo, Fariu, ja Fariu do të kthejmë të deklaratën. Një sekondë, shikoni paradoksin aty. Po. Berisha akuzohet sepse ka ndikuar organet e drejtësisë. Po. Po departamenti i shtetit. Ku është organi i drejtësisë? Departamenti i shtetit, siç thoni ju, po kërkon të ndikoj SPAK-un. A nuk është shkelje e parimeve të drejtësisë? Jo, kjo është ashtu si e lexoj unë, nuk thotë njëri fare. Ku e ke marrë aty që thotë organet e drejtësisë? Kur kryeministri i Shqipërisë ndikon organet e drejtësisë? Po ku e ke organet e drejtësisë? Nuk e ke fare atë. Po ja, e ken poshtë apo iris? Ku e ke? Po lexon ligjin. Kjo ke celulari. Pra kur po ku e ke organet e shtetit? Tash administrat. Në celularin tim apo në celularin tënd, ku e ke organet e drejtësisë? Departamenti i shtetit, tash administrat. Patjetër. Kur administrata ndikon SPAK-un, siç po thoni ju, po? Dhe çfarë lloj gjykate në botë është shkelje e pastër e sistemit drejtësie ndikon. Absolutisht një lloj sikur ministri i drejtësisë të ndikojë një gjykatë. Absolutisht. Akti kur është krijuar, akti kur është krijuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e para njerë që nuk është krijuar për zotin Berisha. Nuk është logjik. Akti është krijuar për të luftuar korrupsionin tek zyrtarët e lundan. Nga vendet që ti nuk e lufton dot. Në të cilat ti nuk e lufton dot. Administrata shqiptare. Dhe ky është gjetur si mekanizëm nga Departamenti Amerikan i Shtetit për të luftuar pikërisht për ta bërë këtë gjë publikisht, se ai as nuk të çon në gjyq me këtë gjë. As nuk të dënon edhe të fut në burg, as nuk të jep ty shansin që ta hedhësh në gjyq. Sepse nga ana tjetër ne dim shumë mirë që ajo që tha zoti Berisha dhe që e ka filluar procedurën gjyqësore sot kundër zotit Blinken si personazh civil,
Zoti Blinken aty nuk është mërzit se nuk ka shkuar për të pirë një gotë me Zotin Berisha. A folet ti me atë? Zoti Blinken aty përfaqëson departamentin amerikan shtetit. Nuk përfaqëson Antoni Blinken si personazh privat. Kështu që për këtë arsye, e gjitha kjo histori, prandaj po them, mënyra se si është formuluar ky akt, edhe këtë se ka formuluar asun, edhe ne më duket çiksi, domethënë, si humoristike që tani të fillojmë dhe të gjykojmë aktet e krijuara nga departamenti amerikan i shtetit dhe themi se si janë apo jo. Po i gjykojnë amerikanë. Në këtë listë janë amerikan ditë për ditë. Plot njerëz të tjerë. Ti e ke parasysh se cila është lista dhe çfarë përfaqëson lista? Në mënyrën se si është e shprehur dhe ju e keni përkthyer, nuk thuhet në asnjë moment aty që ka lidhje me procesin e drejtësisë. Aktet e shtetit amerikan dhe nuk ka shkrim kjo dhe duhet ta emancipojmë këtë vend. Aktet e shtetit amerikan gjykojnë ditë për ditë nga gazetarë, nga kundërshtarë politikë, nga analistë, nga qytetarë. Po për çështën e kuptimeve, Biden vetë që punon. Po çfarë do gjëja dhe Bideni dhe presidenti dhe kushto. Po ku është krijuar nga disa administrata? Po çfarë është krijuar nga një administratë? Gjykojmë. Është përmirësuar dhe zgjeruar në të gjitha administratat amerikane. Është përmirësuar dhe zgjeruar nga administratat amerikane. Nuk i është ulur roli përkundra, si zgjeruar është. Po, fariu. Po lene më është, njërzit e lirë gjykojnë këto. Po pa tjetën, da eksponendet të PS-s, Amanda, eksponendet të PS-s, edhe të smajtë, në fakt, ishin perfekt amerikanët. Po shpallën në ngrata ca persona që ishin në anën tjetër të forcës suaj politike. Nuk kanë kuat ju atëherë. Atëherë nuk i gjykuat. Pse doli të gjykonit atëherë? Fari, po. Unë e mendoj në linjën që kishte Bugajski te zëri i Amerikës. Që thot që mua më duket thot se kjo do të shkojë deri në anti-shqiptare. Lidhur me personalitetin e fortë të këtij dhe në administrata të ndryshme ka pasur gjithnjë gjithna standarde ndryshme amerikane, ka pasur gjithnjë persona me shije anti-shqiptare. Ka qenë Stefanopoulos që dha dorë heqjet, ka qenë George Sheneti në fazën e parë, ashtu siç ka pasur njerëz që kanë ngritur me gjak flamurin shqiptar në Kongresin Amerikan. Dhe ne duhet të kemi kujdes. Në Amerikë ai presidenti që u largua ka ikur me 70 milion vota. Me 68-69 është bërë Obama president. Dhe ai mendon krejt ndryshe kështu. Dhe neve duhet kemi kuraj dhe guxim që atë çka vjen e vërtet prej andaj dhe që i bën shëndet këtij publiku dhe këtij vendi ta miratojmë. Atë tjetër do ta analizojmë, po. Se fjalën e lirë na kanë mësuar ata. Dhe ne këtë do t'i respektojmë ata edhe në këtë pikpamje. Prandaj unë mendoj që po të shikojmë këto 8 vjet e qeverisjes së Ramës, e djatha është goditur në mënyrë heroike. Gati nuk ekziston kontakti me përjashtim të kryetarit të PD-s Lul Basha i ambasadës me analist, opinionist të djathtë, me gazetar, me këto gati nuk ekziston. Dhe ne dëgjojmë deklarata të përgjithshme, kupton për një korrupsion si ai i senatorëve që është kriminal. Dhe ne dëgjojmë deklarata të përgjithshme që Spaku po punon Spaku se po dënon Adriatik Llavën 2 vjet pasi ka ikur. Kupton? Spaku ka disa dosje të senatorëve, të tenderave sekret, ke dosjet të Ministrisë Mbrojtjes të Gjaxhkës, ke dosjet e PP-ve dhe të do ja analizoj të gjitha dhe të tëra ata që kanë vjetë do futen burë, por se kjo është ideja. Ku janë ti kërkoje, ti po kërkoje përgjigje, ti po kërkoje përgjigje ndaj pyetjes si pse. Jo, dha një syr sërish tekstit dhe ke këtu përgjigjen. Që është? Të thot, tekstualisht, me këtë përcaktim, unë po rikonfirmoj, thot, nevojën për llogaridhënie dhe transparencë në institucionet demokratike të Shqipërisë, proceset qeverisëse dhe aksionet e zyrtarve publik shqiptar. Pra, po të thonë që duam të konfirmojmë që janë proceset më të rëndësishme se persona. Pra, gjithë diskutimi ju në këtu për Berishën, nga PD-ja nuk u bë kur ishte për Tom Doshin, apo për Zotin Daku, apo për Lamën, sepse nuk ishin interes. Tani del që na që nga hajti diskutojmë me fakte me të njëta. Do kishte pasur koherencë në qofë se këta zotrin do ishin nxjerrur po kaq shumë, por atere dhe këta persona që unë përmënda janë jashtë skenës politike aktive. Ndërsa Zoti Berisha ta ndërbëjmë aktiv. Pra këtu kemi dy mënyra të ndryshme të menaxhimit post factum. Pra pas vendimit të njëjtit lloj, pra nga departamenti i shtetit, mos janë identik, kemi sjellje politike të ndryshme. Pra njëra parti i thot personave ju lutem zgjidhini çështjet personalisht, partia tjetër thot do bëhem aktiv. Por është
domethënë un besoj personalisht që politikisht malorja për PD-n tashmë përse është mandatin e tretë në opozitë është më do bëhet më e vështirë dhe duke konfirmuar atë që thonë në sipër këtu thuhet përcaktimi rikonfirmon angazhimin e Shtetet të Bashkuara për të mbështetur reformat politike që janë çelësot për institucionet demokratike të Shqipërisë. Pra, po, për çfarë bëhet? E pyetë disa herë, domethënë pse. Ja ku është përgjigjja? Është kjo. Është po për këtë ishte kundër Bojaxhiu. Sa i qëndroi kundër Bojaxhiu? Un pikërisht këtë po them edhe ta theksem edhe një herë, që çfarë Sali Berisha ka bër, votuesit shqiptarë kanë treguar se dalin dhe amerikanët sot mas 8 vjetësh dhe e rithon, nuk kanë nuk shikojnë në një nuk përbën ky thelbi. Po. Çështja që ndron, ne duam të ecim përpara si shoqëri. Shoqëria shqiptare në thelb është e interesuar të jetojë në një vend të drejtë dhe që të ketë drejtësi dhe të penalizohen dhe të ndëshkohen ata që janë kokat e korrupsionit, që është administrata publike dhe politikanët. Për këtë gjë dhe që të ketë konsensus shoqëror për se si do bëhet kjo gjë, duhet të ketë koherencë në mënyrën se si trajtohen gjithë aktorët. Tani, Sali Berisha është e vërtet që ka bërë ato gjëra që ka bërë. Problemi është Sali Berisha ka 8 vjet që nuk është në pushtet ekzekutiv. Dhe korrupsioni në radhë nuk është vendimarrës në ekzekutiv. Edhe un pjesërisht është dakord, bie dakord me ato që po thoshte në intervistë. Lulzim Basha ka të paktën që nga çadra që vendimet për opinionin tim dhe kam thënë i merr vet. Ai merr dhe se ka frikë se si do reagojë Berisha prapër zgjedhjeve Lul Bashës. Përgjegjësia është e tij. Po, nuk mundi vëmë. Po në trupin diplomatik në tuaj gjithmonë ka një zë që vjen dhe nga PD-ja që thonë që shiko vendimet merren këtu se është Berisha. Po këto janë muhabete kafesh. Ne di shumë mirë këtë. Shiko, nuk mund të gjykohet, ato janë, ju të lutem. Nuk mund të gjykohet njeriu pse është autoritet. Është autoritet historik. Këto janë muhabete kafesh. Në fund të ditës Lul Basha ka vulën, ka kriju piramidën brenda PD-s me njerëz të afërt që do të punojnë etj etj dhe vendimet i ka marr vet, sepse i merr vendimet se ka frikë nga njëri apo nga tjetri. Kjo nuk është faj Berisha, faj Lul Bashës. A mund të shtoj një batutë? Një minutë amare. Berisha është në PD, ka ikur asnjë ditë nga PD-ja tani. Ço po bëjmë neve? Jemi. Që s'ka ikur ai se është deputet. Po vendimet i merr Basha thotë çfarë. Po, perceptimi Basha ka thënë vetë se baba nuk e ka vrarë dhe nuk do ta vrasë. A do ti ti apo 100% do të përgjigjesh shumë vetë për të mos bërë të bëjë atë si duhet? Nëse nuk e ka vrarë. Nano, iku Nano, u zhduk fare. Atëherë ta bëj Basha të zëndore ka Basha. Është e drejta. Ka Basha ndore ka Berisha. Se pas ka Berisha. Po, Berisha po që do t'japi të gjithë tabrin Bashës që të vendosin si çdo Basha duhet të ikë nga PD-ja. Përgjegjësia politike e Berishës ishte të jepte dorëheqjen si kryetar partie. Edha, ti e di shumë mirë që unë nuk jam nga mbështetës e Berishës, nuk jam Berisha. Jo, nuk ka lidhje fare kjo. Deri aty është treguar korrekt politikisht. Është e drejta e tij, nëse do të vazhdoj të deputet aktiv në partinë që ka investuar, po të lutem ta mbaroj. Ka investuar ai shumë. Ky nuk është arsye për ta goditur ose për ta kritikuar. Ka boll gjëra tjera për ta kritikuar. Ka një tani, nëse mendon që është korrekt politikisht. Që ai ti vazhdoi të deputet të gjykatës së lartë për Metën, i shkoi 4 ditë përpara, i shkoi Metës, i shkoi në shtëpi. Erdhi urdhri nga gjykata për të shkuar 21 gardistët në gjyq. Nuk i lejoj. Nëse do të thua politikisht korrekt me këto gjëra, kjo është vendimi që kemi lexuar neve sot. Nuk po të kuptoj, nuk po të kuptoj, Belli të lutem, nuk po të kuptoj çfarë po thua. Un fola sepse ju thot që Berisha vazhdon të jetë deputet. Fakti, jo, nuk thash që është deputet, vazhdon të jetë. Vazhdon të jetë praktik. Në Partinë Demokratike. Kto është e drejta e tij dhe këtë ja them edhe Nano po tishte do të thotë. Po nuk e përzon se e thash këtë gjë ora se po zbarrë këtë gjë nga unë dhe po të dua unë. Po një minutë, një minutë. A thash gjë unë, po të lutem. Jo, ti the që nuk ka asnjë ndikim mbi Bashën. Unë nuk thash, unë thash që nuk ka ndikim. Sa që vendimet i merr Basha, jo se s'ka ndikim mbi Bashën. E di si është kjo punë? Unë kam ndikim mbi fëmin tim. Ai tha 100% vendimet i merr Basha. Fix, që ti ju bëni sikur nuk gjoni. Nën tutelën e Berishës. Unë kam ndikim tek fëmia im. Të dëgjova shumë mirë. Po përgjegjësia. Nën tutelën e Berishës. E vendimit që merr fëmia im, bash mos është 18 vjeçare, është e ti. Nuk është e imja, se unë si prind kam ndikim. Unë nuk kam faj se kam ndikim. Tani të lutem. Gjergji, tani këtu po flasim politikisht, nuk po flasim për marrëdhënie prindër fëmijë, se janë dy gjëra të ndryshme. Kunder, janë dy gjëra totalisht të ndryshme. Marrëdhënia politike, babai politik, me djalin e vet politik dhe marrëdhënia e marrëdhënies që ke ti me djalin, se janë dy gjëra hanë shana në Bagdad. Argumentet nuk kanë të bëjnë fare me qëndrimin që unë bajta këtu. Kështu që lutem shumë,
fol për gjëra që po flasim, jo për gjëra që po flasim. Po ato gjëra po flasim dhe mendoj në fakt që babai politik i zotit Basha është pikërisht zoti Berisha. Po kishte ikur zoti Berisha nga Partia Demokratike, mund kishim një bashkë tani ndryshe, kjo është ajo që po them. Mos flisni të gjithë, po. Nuk mund ta mbajmë peng shoqërinë me këto llafe dhe thashë theme. Berisha ka influencën e vet për aq kohë sa ka dhënë dorëheqjen, përgjegjësia është e atyre që sot drejtojnë Partinë Demokratike dhe jo e personit që mund të ketë influencë. Un po tisha kryetari i PD-s, se Berisha ka influencë, do merja drejtimin tim dhe do merja koston, nëse do bija kundër Sali Berishës. Dhe Lul Basha duhet bëj këtë gjë nëse do të ecë përpara. Tani, ne nuk mund të vazhdojmë me llafe thashëthemesh dhe me kafesh. Shqipëria ka nevojë të ecë përpara. Po janë as llafe thashëthemesh as kafesh. Të gjithë qytetarët shqiptar duhet të kenë dinjitet, jo vetëm ish kryeministri, ëh? Dhe kur flet për dinjitetin e tij, duhet të flasë çfarë dinjiteti kanë pas qytetarët shqiptar gjatë kohës që ka qeverisur, ëh, me padrejtësitë, me korrupsionin, me patronazhin, me të gjitha. A dhe tani që është bërë akoma edhe më keq dhe ka përgjegjësinë ky që është sot, po në fund të ditës ne nga Amerika duam që të na ndihmojë. Po duhet na ndihmojë me problemin thelbësor që ne kemi, që është mos tre, domthonë seleksionimi. Ky është problemi kryesor. Unë do ta jap si shembull. Kur unë kam filluar punë si drejtues skeshi, unë çfarë kam bërë? Unë nuk kam shku të pres drita në Korçë apo në Vlorë. Kam shku në Lazarat dhe në Shkodër. Pse? Sepse ishin simbolikat e partisë mbushtet. Dhe kam shkuar e kam prerë aty dritat vetëm për këtë arsye, për të thënë, do e filloj nga shtëpia ime. Dhe kur ta bëj shtëpinë time si shembull, kam drejtë të kërkoj. Mund ta bëj gjithandaj. Nëse edhe amerikanët që janë superfuqi, nëse nuk e bëjnë këtë gjë dhe nuk fillojnë me më të fortin, qartazi, atëherë gjithmonë do jenë paraqyrur në shoqërinë shqiptare. Po, atëherë të dëshmën e të sotme unë e konsideroj një ditë të keqe për gjithë Shqipërinë. Jo për PD-n, jo për PS-n, sepse na tregoi se sa ligjisht kemi ndërtuar ne si zgjedhës, si votues, si shoqëri raportin me drejtuesit tanë. Po. Sot Sali Berisha është një luan i shtrirë për tokë dhe unë refuzoj të godas me shkel luanin e rënë. Ai ka rënë, e kanë hedhur të tjerët sepse ne nuk i kemi as mjetet, as mundësisë dhe as vokacionin, as emancipimin si shoqëri që të ndahemi nga njerëz të tillë dhe nga modele të tilla me votë. Shtetet e Bashkuara thjesht na treguan stadin ende parademokratik në të cilin ne ndodhemi. Na tregoi se si Sali Berisha, një nga njerëzit absolutisht më të suksesshëm, i cili erdhi gati 60 e ca vjet me valixhet jeshile druri në Tiranë, që ngjitej në majtë të Dajtit, si Lucien de Rubapreja dhe i fliste Tiranës si Lucien i Parisit, më prit se po vi, për të arritur në maj që të provonte sa thellë ishte poshtë. Mëkati thelbësor i tij dhe i të gjithë politikanëve tanë është një: raporti që ata krijojnë me kohën në pushtet. Iku ky Lorenzo nuk do të flasë për raport, ma dëgjoj një sekond, ma dëgjoj një sekond. Sot kemi gjë konkrete si një raport, si duke e parë pushtetin si një qëllim në vetvete dhe jo si një mjet për të realizuar. Dhe kjo është e gabuar. Dhe jo si një mjet të lutem për të realizuar qëllime të mira. Sali Berisha, Sali Berisha nuk është më Sali Berisha ngadje. Ky është simbol i asaj çfarë është bërë keq, gabim dhe në mëri arrogante në këto 30 vjet. Po. Fenzi, të lutem. Mbas ti do të ketë të tjerë. E kanë radhën tjetër. Mënyra se si ne i kërkojmë Shteteve të Bashkuara të jetë të mos jetë selektive, të jetë më demokratike e kështu, thjesht është e pa lutur fare, të lutem, po. Të lutem. Pati dy herë pyetje sot zoti Berisha. Prisni edhe një herë blen konferencën për shtypë, që kush do i paguaj avokatët? Të lutem, ofensë të vazhdoj të mos jetë tash me këto. Fjalia ime e fundit ishte kjo. Fjalia ime e fundit ishte kjo. Lidhur sepse në fund fare për të kuptuar të vërtetat e kësaj bote duhet ndjekur parat. Dhe parat që janë vjedhur nga ky vend nuk fshihen as në Rusi, nuk fshihen as në Kinë, as në Arabi Saudite, as në Kipro ku u do gjënca. Po pra po, Lorenz. Fshihen në Perëndim, çelësat e Perëndimit i kanë Shtetet e Bashkuara. Le të gjej dhe do të dalë. Po. Të mos merremi me përfytyrime. E fundit po. Sali Berisha dhe autoriteti i tij historik ndikon edhe në PS, jo në PD. Dhe ndikon në Kosovë, ndikon në Shqipëri, ndikon në shoqërinë shqiptare, është personalitet. Dhe unë gjykoj dhe mendoj se ai është njeriu i cili i ka ndëtur atë dheut vet në mënyrë të shkëlqyer si ushtar deri te denoncimi i
ndryshimit kufive. Ndryshimit kufive të Kosovës. Sani Berisha është i guri i rënd që është në vend vet. Dhe unë mendoj se çdo administrat ka bërë gabimet e veta, ka pasur shijet e veta, dhe unë mendoj se këtu nuk është se do të shërbejë për mirë, për kundrazi, ka filluar të krijojë iluzione dhe dyshime që mandati i tretë i këtij sigurohet dhe mbrohet ashtu siç mund të mbrohet vetëm krimi, se këtu krimi është sheshit dhe Sani Berisha 2005. Po ka shumë detaj Edi Ramën mora se nuk di asnjë gjë. Iris, nuk i bën mirë. 800 banda ka futur Sani Berisha në burg në 2005. Nuk i bën mirë Sani Berisha duke ngritur pjedestal Edi Ramën që e mbron në ambasadën amerikane, nuk është vërtet. E ke krimin e organizuar në nivel të shkëlqyer. Po, ka konkurruar Evropën. E kemi vetëm tek kjo Evropën me drog. Pikërisht kjo qeveri dhe s'ka një fjalë. Në kulmin e mbushjes me drogë, Sajmir Tahiri dhe ministri jashtëm i Kosovës në kulmin e mbushjes me drogë kanë qenë në shtëpinë e Bardhë. Po, dhe ata ishin me rekomandim të ambasadorit. Po, pra, po, Sajmir Tahiri, po, në shtëpinë e Bardhë. Në shtëpinë e Bardhë. Dhe Sajmir Tahiri, po, opozita e çoi aty. E kanë parlament. E kanë parlament. Opozita e zbuloi. Berishën e kanë parlament. Ç'është parlament? Shkurt, lutem. Po. Ç'është parlament? Parlamenti është funksioni ligjvënës i rëndësishëm i shtetit. Ajo është fare shqetësuese në gjithë të, për mua. Ore 5 minuta. Për mua, personalisht. Është se ne kemi pranuar komunitetin ndërkombëtar, me qëse nuk i zgjidhme vetë çështet tona, dhe me qëse i krijojmë problemet tona, po. Kemi zgjidhur komunitetin ndërkombëtar dhe shtetet e bashkuar BE-n si arbitër. Po. Sikur shtetet e bashkuara të Amerikës kishin bërë këtë para 8 vjetëve, unë personalisht do isha okay. Dhe sikur ta bëjnë tashi me Edi Ramën, jam plotësisht dakord. Por ta, ajo që tha dhe Gjergji, që kur arbitri prish balancën, ne jemi para një fakti, minimumi 8 deputetë sot kanë hytë blenë nga ato që i ka denoncuar dhe ambasada e shtetet bashkuar. Prit, një sekundë. Dhe jemi para një regjimi që ka gjithë shka, ka gjukatët, ka gjithë pushtetin. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja do duhej e parë një herë shikoni çfarë ka ndodhur këtu. Dhe SBA-ja mendon që gjykata duhet të ka majorancë. Sepse nuk ka krim të ambasadori amerikan. Po pra, ambasadori amerikan, po them, në këtë rast nuk po se ka ambasadore, po shteti amerikan po bën arbitrin e keq. Ka absolutisht. Dhe në këtë moment, kanë përndiku shumë keq në zhvillimet e brendshme. Zhvillimet e brendshme. Po, besoj që fatkeqësisht Partisë Demokratike dhe besoj ma lejon Mark nëse të referohem si Partia Demokratike, nëse të përfshi, pra, e ka humbur momentin e vet për ta thënë këtë gjë që thot Marku, sepse nëse ti do kishe koherencë dhe do flisin në një të mënyrë kur u përcaktuan, u dezinjuan eksponent të smajtës, atëre ke moral të thua, shikoj, unë të njëjtin që kam thënë atëre, nuk duhet t'i pranojmë ta arbitër pa gjykuar. Jo, jo, nuk ka lidhje. Shikoj, po më fole, për nivel, atëre heq barazim paraligjit. Ndërsa, politikisht, në vazhdim, unë mendoj që ka një person që nuk është prononcuar këtë ditë për këtë çështje, që është kryeministri Rama, që unë besoj që shpreson që zoti Berisha ta mbaj fjalën kur tha që unë do jem akoma më aktiv. Sepse unë besoj që nëse zoti Berisha bëhet realisht më aktiv në vazhdim, kjo është një problem për mendimin tim për PD-n dhe ndoshta një dhuratë politike për Ramën, sepse mjafton të thuash Sali Berisha dhe SBA në të njëjtën fjali dhe efekti politik është i kryer. Atëherë unë falenderoj 6 të ftuarit, do kalojmë spotin e dytë publicitar në pjesën e tretë të historisë të Endes. Kemi një nisëm mjaft interesante, Federatës Shqiptare të Futbollit, e cila kërkon të ndërtoj 100 fusha futbolli në të gjithë Shqipërinë, edhe pse ata thonë që kanë shumë probleme me administratat lokale, sidomos për përzgjidhjen e terreneve, që do të jenë fushat standardit të stadiumit, si madhësisë bashkë me dhomat e xhveshjes, për të nxitur sportin tek të rinj, duke nisur që nga fëmijët e deri tek të rinj. Le ta ndjekim këtë histori me një herë më spotin publicitar. Tirana e ditëve të sotme. Një Tiranë e urbanizuar, ku çdo ditë ngrihen pallate shumë katëshe. Një Tiranë ku padyshim jetohet më mirë se 30 vite më parë, por dhe që ka humbur shumë nga qendrat sportive apo fushat kur dikur luanin dhe stërviteshin fëmijët, që në të ardhmen do të bëheshin yjet e futbollit shqiptar. Më shumë se 20 qendra sportive, fusha futbolli dhe terrenet e lojrave me dorë që ekzistonin në vitet 90
sot e kanë humbur destinacionin e tyre, duke i vjedhur fëmijëve dhe të rinjve mundësin për të rritur duke vrapuar pas një topi, duke krijuar shoqëri nëpërmjet sportit, por edhe një karrierë të mundshme. Rajli, çka ke qefti të bësh kur të rritesh? Mua më pëlqen futboll. Them drejtën, e kam ëndër që të bëhet futbollist. Unë s'pata mundësi të bëhem, inshallah na bëhet ky. Ky është një ambient më të pakta që ne e kemi afër dhe mundohemi ta shfrytëzojmë maksimum, edhe pse lë për dëshiruar siç e shikoni vetë. E mira të pitë do ishte që shteti të bënte dorë mbi këtë 4 ure, që edhe fëmijët tanë kishin mundësi të luanin dhe të dofreshin mundësisht me sportin më të dëshiruar nga të gjithë, futbollin. Kam luajtur shumë këtu si kundërshtar, po jam servitur në një tjetër fushë siç është aneksi i ish stadiumit Qymer Safa, që sot për fat keq asaj nuk është më fushë futbolli. Zgjidhjet e vetme sot janë marrja ambienteve me qera nëpër fushë artificiale që dhe fëmijët nuk i ndihmon shumë. Duke qenë se është e vetmja mundësi, është e keqja më e vogël nga një e keqje shumë e madhe. Sepse ne përveç se jemi servitur në këtë lloj fushash, ne jemi një brez që kemi dalë nga lulishte normale në rrugë, si ishte ekspozita apo si shumë lulishte tjera ku praktikonin futbollin, ku ishte pasioni jonë i derdhur në një fushë me bar që nuk kishte lidhje me terrene normale futbolli. Dhe këto i mungojnë sot brezit sotshëm. Sinqerisht të shoh të fushë këtu në këto momente që është dhe bosh, nuk është shfrytzuar në asnjë lloj mënyre dhe mos shfrytëzohet për fëmijët, për komunitetin ku do të ishte një gjë perfekte, mesi i Tiranës, duke qenë dhe ngjitur me stadiumin, të vetë dorë sa më shpejt sepse gjëja më që kemi nevojë për qytetin është janë terrenet sportive për fëmijët, duke qenë se kemi kaq shumë fëmijë dhe kaq pak terrene sportive. Është fakti që kam shtëpinë këtu afër, në këtë lagje, sepse po të isha në një ambient më të largët, do të angazhohesh më ndryshe, do bësh gati më ndryshe dhe kjo ka sill domethënë që unë të kenë këtë, edhe këtë fat, po themi. Vetëm për shkak që është ky ambient. Nuk besoj se ka fëmijë në botë që nuk e do sportin, çfarë do lloj sporti qoftë. Kështu që ne mezi presim, mbas shkolle, mbas dite, tani që është gjatë dhe koha dhe vjet dhe vera. Por uroj që të sensibilizohet bashkia, jo, institucioni qendrore, sepse pjesa e sportit është shumë e rëndësishme, jo vetëm për fëmijët, por edhe për të rriturit. Sulejman Demullari, një prej futbollistëve më të mirë të gjitha kohërave dhe i pari shqiptar që arriti të sigurojë një kontratë $250.000 në vitin 1991 me Dinamon e Bukureshtit, ka kaluar fëmijërin e tij pikërisht në një prej këtyre fushave që sot nuk ekziston më. Në gjithë të zonën këtu ishte vetëm fushë futbolli dhe kishte edhe dy fusha të vogla sipër që ishin për basketbollin. Po edhe aty bëshim ai stërvitje të vogël. Kur keni filluar stërvitjen ju? Stërvitjen kanë filluar i organizuar me ekipin e klasave sportive të shkollës Ishal Qikondi që sot është Pjetër Budi. Dua të përmend që në atë shkollë përmenden shumë emra të mëdhenj, shumë legjenda që kanë filluar në klasat sportive dhe u bën të famshëm ose arritën deri në ekipin kombëtar. Mund të përmend Peti Dibrën, të ndjerin Vasilaj Zëri, Arben Mingën, Astrit Ramadani, Artur Lekbello, të gjithë to, Arjan Bimo, do më dhënë të gjithë e kishin filesin ke këto klasa sportive. Që jene si shërvitur të gjithë në këtë fushë? Themi, po unë e mbaj mëndë shumë mirë që do më dhënë fillimet e mija ka qenë ke kjo fusha. Zoti Demullari, çfarë roli ka luaj për shërvitja në këtë fushë në formimin tuaj si një nga futbolistët më të mirë të Shqipërisë? Sigurisht janë ato si tash mësimet e para që morëm në këto fusha. Dhe më kujtohet shumë mirë që ishin fusha jotë shumë si që kemi sot të një velit të mirë të përgatitjes, po ishte me shtufë si themi neve, por me gjithë të kishim një dëshirë të madhe kur vita e ora e mësimit për të praktikuar futbolin. Qëfar ndjesi e jetë për pejsar sot? Më vjen shumë kesh, një keqardit, do më thënë që shumë fusha, shumë terrene sportive në qytetin tonë janë kthyer në godina ose në beton dhe në qoftë se të themi të rinj, fëmijët ose çdo mosh nuk merren me sport, në një të ardhme themi që pos u morë me sport mund merresh me gjëra që nuk i takojnë rinjës edhe me gjëra me fenomene të ndryshme, por sporti gjithmonë të jep gjallëri, të jep jetë. Kështu që ndjen një keqardhje kur shumë fusha të qytetit tonë janë kthyer në ndërtesa.
20 fusha që ka pasur Tirana, domethënë me parametra të rregulla, sot nuk ekzistojnë. Sa më shumë fusha sportive, aq më shumë do kemi edhe fëmijë dhe trinjë dhe çdo moshë që të merren me sport. Të njëjtën mendim ndan edhe legjenda e Tiranës, Agustin Kola. Sëm kundër pallateve, sëm kundër kishave dhe xhamive, si kanë prish fushat e sportit mas 90-s dhe sot, kjo është një çmenduri. Ne sportistën këto fushë në bërë. Prindit tam për trenjerët tam, të famshëm, Fatmi Frashi, Haji Arbona, Limema, dhe nga dur të këtyne, kanë dalë Milan Baci, Sun Mema, Arben Minga, Agustin Kola, do më dhënë, pleada jonë këtu ka dalë. Në këtë fushë dhe më fushat e Tiranë. Po dridhëm për momenti. Ju e shifni se në Tiranë mund këtë pas bi 30 fusha futbolit, që sot nuk ekzisto asë një. Po të kapim dhe të palat e pionerve. Ka qenë fush futboli, është bë kishë, ta bëjnë sem kundra. Po kapim shumë fushat, tjera, rotull. Fëmijët s'kanë kullim futbol, sot, kullim sport, s'flasë vetëm për futbol, se atër kishme dhe basketbol, në për shkolla, në për gjitha. Nuk i shfrytëzojmë, se nuk i shfrytëzojmë. Aty janë bë sportista. Aty janë bë atletet, aty janë bë basketbolistët, aty janë bë... Se që nga voglia merret sporti. S'dalin gjithë. Po të paktën, ikim nga rruga. Po e shihni vetë si këto fëmijë sot zbresin, paktën luajnë diçka këtu. Ja te ky vend i vogël, ne kishim më të mëdha. Dhe në lagje jena bo, dhe më dhe në aty në ka i pasioni, qefi me gjithë sport, lëvizim mas topit. Sot në vendet e zhvilluara ka një fush futbolli për çdo 1800 banor. Përsa i përket Shqipërisë, jemi në nivelin e një fushë futbolli për 80.000 banor dhe në raste ekstreme, një fushë për 190.000 banor. Shifrat të qarta që tregojnë se gjendemi në një situatë ku e ardhmja e fëmijëve në botën e futbollit është në rrezik dhe kërkohet investim i rëndësishëm. Armand Duka, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, tregon se nga 10 qendra sportive ekzistuese në vitet 90, jemi reduktuar në vetëm 3. Në vitet 90 qendrat sportive u ndërtuan pallate dhe kjo i shkatërroi gjithë ato qendra që kishte Tirana. Padyshim që ishin në lokacione të mira, në vende të mira, të cilat mund të prodhonin biznese dhe kjo është një gjë që ndodhi. Dhe unë nuk mendoj që duhet ta çajmë atë që ndodhi, por duhet mendojmë se çfarë duhet bëjmë për të ardhmen. Pra, ajo që duhet bëjmë për të ardhmen në Tiranë, por në gjithë qytetet e Shqipërisë, të gjejmë disa sipërfaqe të lira për të rindërtuar fusha futbolli apo infrastrukturat të tjera. Prandaj lindi nevoja e marrjes së një iniciative për të ndërtuar 100 fusha futbolli në të gjithë Shqipërinë. Të gjitha në dispozicion të fëmijëve dhe të rinjve që duan të luajnë dhe të stërviten në kohën e tyre të lirë. Është një iniciativë që ka kohë që e kemi marrë, kemi filluar implementimin e saj. Nuk kemi një bashkërendim bashkë me qeverinë apo pushtetet vendore se ku dhe t'i kemi përcaktuar vendet, nëse do kishim një vullnet mirë dhe një bashkërendim të saj, projekti do të realizojnë kohë dhe do t'ishtë akon me sukses. Duke logaritur që sot në Tiranë luajnë futbol rreth 8.000 fëmijë përveç klubeve profesioniste që të njohura, atëherë do të kishin nevojshme më shumë se 100 fusha vetëm për Tiranë. Në kushtet e sotme, nëse do të realizohet të ndërtohen në Tiranë 30 deri në 40 fusha, do të ishte mjaftueshëm. Është e vështirë gjerë sipërfaqe brenda unazës Tiranës për 30 apo 40 fusha, por aqsa mund gjenden fusha të cilat ti shërbejnë fëmijëve, ti shërbejnë nivelit, le të themi, amator të futbollit dhe jo futbollit të klubeve, ndërsa pjesa tjetër mund të ndërtohet në periferi të Tiranës. Gjithsesi duhet një lloj përqafimi i këtij projekti dhe nga pushteti vendor dhe i qeverisë që të vërteta kemi objektiv për të gjetur sipërfaqe. Qeveria nuk ju ka mbështetur në këtë projekt? Nuk është se qeveria ka kundërshtuar, por gjithsesi nuk e ka marrë seriozisht që tulet bashkë me Federatën e Futbollit dhe të bëjë të mundur realizimin sa më shpejt. Projekti 100 fushave është një iniciativë që do të kushtojë rreth 22 milion euro dhe përfshin ndërtimin e tyre me përmasa të një fushë futbolli të rrethuar, të pajisur me dhoma zhveshje dhe të shtruar me barë natyral. Ka filluar në 2-3 iniciativa private, të cilat ne i kemi mbështetur. Ideja jonë
e financimit, ideja fillestare e financimit ka qenë që ne të ishim partner në pjesë të barabartë, në tre pjesë barabarta, Federata e Futbollit, Qeveria Shqiptare dhe aplikanti, që mund të jetë një person fizik, klub apo njësi vendore, por duke qenë që Qeveria akoma nuk e ka mbështet financiarisht apo këtë, ne do ta mbështesim me 50% të financimit nga Federata e Futbollit. Si do ndryshojë futbollin shqiptar ky projekt? Padyshim që me shumë fusha do kemi më shumë mundësi për të stërvitur, do kemi më shumë numër fëmijësh që do afrohen për të luajtur futboll dhe nga masiviteti i do dalin edhe cilësitë, do të kultivohen më shumë talente të cilët do të bëhen profesionistë mirë. Do fusha futbolli.